version that je si jeni dhe mirë se erdhët në këtë video të radhës në Soft Pilots. Sot do të flasim i PowerPoint-it dhe do të bëjmë masterclass. Në këtë seri, Soft Pilots ka përgatitur disa kurse të gjata mbi Excel-in, PowerPoint-in dhe Word-in. Kursi i parë i Word-it e kemi hedhur pak më parë dhe sot do të flasim mbi PowerPoint-in dhe më vonë do të hedhim te kursin e Excel-it. Nëse doni të certifikoheni, mundet natyrisht të klikoni linkin më poshtë, i cili do t'ju dërgoj tek një formular ku do të plotësoni të dhënat tuaja dhe më vonë, më pas mundet të pajisni me një certifikat e cila kushton 15 euro, që në fakt është për mirëmbajtjen e kanalit ton të YouTube-it. Video natyrisht është e gjitha falas, siç e kemi premtuar të vazhdojmë të kemi të gjitha falas dhe të tashmë të dobish. Kjo video e PowerPoint është ndarë në disa seksione, duke filluar nga gjërat bazë dhe duke përfunduar të së bëri një projekt në fund fare. Keni parasysh që vjen duhet ta ndiqni hap pas hapi dhe ju sugjeroj që gjatë momentit që ndiqni videon të ndiqni edhe një projekt analog në kompjuterin tuaj. Unë kam përdorur Mac tek bërja kësaj video, por mund të përdorni Windows, ka disa diferenca të vogla që mund të gjeni në internet, por besoj që nuk është asgjë për të patur problem. Dhe ju garantoj që në fund të videos do të keni një uri shumë më të madhe në PowerPointing nga çfarë në fillim të saj. Mos u mërzitni nëse video zgjat pak ose ju zgjat shumë, pasi kjo gjë kërkon paksa kohë, kështu që rikthehemi disa herë tek njëri seksion. Faleminderit dhe shpresoj që t'ju pëlqej. Me kanë bënë shumë me të dhënë një mesazh sa më qartë e jetë mundur, duke përdorur sa më pak fjalë të jetë mundur, duke përdorur figura, imazhe dhe duke patur impact te mesazhi që ti po çon me efikasitet. PowerPoint ju jep mjetet e nevojshme që ta dërgoni atë mesazh tek marrësi që ju dëshironi, pa patur e nevojën për të patur aftësi të jashtëzakonshme në graphic design. Tek ky kurs do të mësojmë PowerPoint në detaje dhe gjithashtu do të jap disa këshilla mbi dizajnin e PowerPointit, si të tërheqësh vëmendjen edhe si të japësh një mesazh sa më të saktë tek dëgjuesit tuaj. Gjithashtu do të përdorim edhe mjetet e ndryshme, si që janë figurat, imazhet dhe mënyrat e tjera të cilat mund të përdoren në PowerPoint. Fillojmë së bashku. Ne të mësojmë mbi PowerPoint 2019 në versionin Mac. Siç e dini, versioni i PowerPointit në Mac dhe në Windows ka disa ndryshime të vogla, por versioni në Mac dhe në Windows kanë të njëjtat funksione. Duke qenë që ne për momentin do të jemi në një Mac, do ju sugjeroja që për ndryshimet e vogla që kanë versionet, pasi të dyja versionet kanë këtë menun, thjesht secila prej tyre e shfaq paksa më ndryshe, të mund të shikoni një krahasim të vogël në internet. Por siç e tham, funksionalitetet mbeten dhe janë të njëjta. Kështu që le të fillojmë me kursin e PowerPoint, por do ju lutesha që përpara se të filloni me kursin, të shikoni versionin tuaj të PowerPoint. Pasi nëse ju tek versioni juaj keni një PowerPoint paksa më të vjetër se viti 2019, nuk do ju jepet mundësia që të mund të gjykoni dhe të shikoni të gjitha gjërat që ne po bëjmë në momentin. Dhe kështu që do të ngeleni të kufizuar të kjo që mund bëni, ose mbase mund të jeni edhe të mërzitur dhe të frustruar pasi nuk po gjeni dot një opsion. Kështu që për të tjerët që kanë një PowerPoint të viteve të shkuara, pra 2016 e më poshtë, do ju sugjeroj përsëri të ndiqni kursin, pasi ndodhin të gjitha funksionet, thjesht nëse keni ndonjë funksion që nuk e ka PowerPoint në momentin, nuk është as pak për të u shqetësuar. Kurs të mbar dhe filloj. Programin e PowerPoint. Në çdo program, si në Excel, si në Word, si në PowerPoint, ekziston një buton i cili të lejon të futesh në programe dhe për ta eksplorosh paksa. Quhet butoni Welcome, ose është një template i gatshëm i bërë nga Microsoft. Nëse e hapim, mund të shikoni një kurs të vogël me disa slajde, le të themi, i cili mund të ndihmojë të gjeni diçka tjetër mbi programin të mësoni diçka të re. Rikthehemi në PowerPoint. Një nga mënyrat më të shpejta për të krijuar një projekt në PowerPoint janë template-et dhe temat. Nëse unë shkoj këtu tek temat, klikoj More Themes, më hapen tema të ndryshme. Në versionin Windows ju do të keni drejt për drejt këtë gjë. Dhe e zëm që për shumë më pëlqen tema Atlas. Klikoj dy herë tek tema Atlas. Edhe si që shikoni, më është hapur një tabel që i përshtatet temës. Natyrisht, nëse unë dua të stoj një slajd të ri, këtë funksionet dhe imësim paksa më vonë,
Ajo që ndodh është që tema në mënyrë automatike mua më hap një version tjetër të slajdit. Dhe gjithashtu mund të zgjidhë cilin version dua. Ekziston një diferencë shumë e madhe midis temës dhe template-it. Template-i i ka gjërat automatikisht të gatshme, ndërsa tema ka vetëm vendet ku ti mund të vendosësh për shembull imazhet, grafikat e tua etj etj. Për këtë arsye, nëse doni të jeni akoma paksa më të shpejt, mund të merrni një temë të gatshme, një template në të rast të gatshëm. Në Office 365 nuk ekzistojnë vetëm temat, por ekzistojnë edhe template-et. Por duke qenë që përdor versionin offline, në këtë moment kam vetëm temat. Një nga vendet më të mira për të gjetur template është nëse kërkoni free PowerPoint templates dhe mund të downloadoni njërën prej tyre që është gati për të përdorur. Unë për shembull në këtë moment do të tregoj një template i cili është me pagesë në vërtet, por i cili është shumë interesant, ja ky është template i fundit që mund ta hapim. Secili template i cili është një template serios ka edhe ikonat dhe fontet që përdor. Dhe gjithashtu është komplet i mbushur me tekst. Do shikojmë disa nga gjërat që bën ky template. Për shembull, e hapim të madh. Presim pak sa pas është pak ngarkuar. Që ju sugjeroj nëse doni të përdorni template të tilla, duhet të keni një kompjuter paksa të mirë. Kjo pra janë vetëm disa nga efektet që përmban ky template, por nëse shkojmë ka slide pa fund që mund të shërbejnë në funksionet të ndryshme që ju mund të dëshironi. Ja, për shembull, nëse vazhdojmë akoma poshtë. Ekzistojnë template të ndryshme, ja një grafik i vogël. Edhe këtu, për shembull, mund të vendosim imazhin tonë. Mënyrat e tjera për të krijuar një prezantim PowerPoint është të hapim një template ose mos hapim një template por ta krijojmë vetë atë. Pra blank presentation, nëse klikojmë drejt për drejt blank presentation, në hapet automatikisht një prezantim i ri. Mund të krijojmë duke klikuar këtu, mund të krijojmë duke klikuar new, mund të krijojmë duke klikuar file new presentation, pra ka tre mënyra të ndryshme për ta krijuar. Gjithashtu, tek kjo menuja këtu përpara se të futemi, në Windows është paksa më ndryshe si shtam, por mund të krijoni një dokument të ri, mund të gjeni dokumentet e tuaja të kaluara, apo mund të hapni dokumentet nga kompjuteri. Gjithashtu, tek pjesa që ndodhet pinned, mund të vendosni dokumente caktuara që doni t'i hapni shpesh për të marrë element, për shembull Massive X, që është templeti që dërgova pak më parë, e kam pinned, pasi marr disa nga elementet për të përdorur tek prezantimet e mia. Hapim pra një prezantim të ri. Kjo është një prezantim i ri, i cili është Bosch. Personalisht do ju sugjeroj gjithmonë të krijoni prezantimin të tuaj nga një prezantim i ri nëse është një prezantim serios kompanie. Gjithashtu mund të merrni vetëm disa element nga template-et për të mos i krijuar nga fillimi, pasi janë disa gjëra të cilat kanë nevojë të krijohen nga fillimi si efektet e radhëve, të ikonave dhe disa funksione të tjera të cilat janë shumë mirë të gjetshme pa harxhuar shumë kohë për dizajnimin e tyre. B. PowerPoint. Që shikoni, këtu ndodhet një hapsirë e bardhë. Kjo hapsirë e bardhë quhet një slide dhe është një nga faqet e prezantimit ton. Si PowerPoint, Excel dhe Word ka një menu paksa të ngjashme. Nëse shikojmë paksa më sipër, shikojmë që këtu kemi menun e PowerPointit me të gjitha funksionet. Natyrisht në Windows është paksa më ndryshe. Nëse shkojmë pak më poshtë, e cila është e njëjtë, është dhe menuja e cila përmban po të njëjtat funksione, por në mënyrë vizuale. Ndërsa sipër kemi butonin Home që na kthen tek faqja më përparshme, kemi Save që ruan një dokument, kemi Bëj dhe zhbëj që ja të kthen një veprim pas ose të shon një veprim para. Nëse duam të shtojmë në një funksion tjetër tek menuja e sipërme që quhet Ribbon, mund të vendosim butonin Print, Save As, Start from Beginning dhe disa komandat të tjera të cilat secila ka një funksion specifik. Tu, në asore, mund të kërkojmë tek prezentimi ose mund të bëjmë share. Por, menuja si përme ka dhe funksionet të tjera që kjo menuja nuk i ka, e cila në Windows ka një buton e cili të qonë direkt, nëse shkon ke home, ke këtë menu që ndodhet të sipër.
ka help, që mund të kërkosh për ndim, mund të kërkosh për update nëse je regjistruar dhe ke aktivizuar, siç e kam unë këtu, me emrin e Belmës për kursin tjetër. Mundet gjithashtu të shkosh tek preferencat për të edituar preferencat e të gjithë programit të PowerPoint-it dhe jo vetëm për dokumentin që ne po bëjmë për momentin, ne nuk të duan që të pjesh sa për preferencë. Këto janë disa nga preferencat, por që si që e thash, i keni të ndryshme në versionet të ndryshme. Si që thamë, slide është një faqe e dokumentit tuaj. Çfarë përmban një slide? Një slide është një element grafik i cili mund të përmbajë disa nga gjërat që ju do të shpjegoni. Natyrisht, si shikoni këtu më parë, unë kam një buton që thot click to add a title. Pra, klikoj që të shtosh një titull. Nëse unë klikoj, mund të shkruaj titulli i prezantimit. Duke qenë që tastiera është në anglisht, mund të bëhet e madhe automatikisht, por më të bëjmë të vogël. Këtu mund të shtojmë një nën titull. Ne shikoni, thumbnail-i i slide-it updatohet automatikisht në të majt. Këtu do shikoni të gjitha prezantimet, slide-et që keni prezantimin tuaj. Shtojmë një slide të ri. Një slide të ri mund ta shtojmë në disa mënyra. Mund të klikojmë new slide, ne klikohet krijohet një slide i ri automatikisht. Po të shikoni në këtë moment, në kanë ndryshuar layout i faqes, pra cili është layout i mënyra se si është ndarë faqa. Këtu kemi për të vendosur një titull, shkruajmë slide 1. Pasi i pari e zëmë që është titulli. Mundet gjithashtu të shkojmë këtu ku krijohet ky lloj butoni, ku klikojmë midis slajdeve, na shfaqet një buton i ri. Mund të shtojmë një slide midis dy slajdeve ose pas dy slajdeve. Pra atëherë, kemi këtë që slide 1, ose duke klikuar slide-in, mund të lëvizim dhe të qëjmë sipër ose poshtë. Tani ne kemi 2 slide 1, por që shikoni në fshon lëvizja. Slide 2, dhe klikojmë slide 3. Për momenti, ky është prezantimi ynë. Por, që shikoni, çdo gjë që krijohet poshtë titullit, PowerPoint-i mendon që nuk është titull e prezantime dhe për këtë arsye e ndryshon layout-in. Nëse doni të shtoni një layout tjetër, pra një ndarje tjetër të faqes, klikojmë tek shigjeta dhe PowerPoint ka diku ke mbi 7 dizajne të ndryshme, zakonisht ka 9, në të cilën mundet që të keni një ndarje të faqes, për shembull klikojmë këtë me dy kontente. Që shikon, arsye pse u shtua këtë rreshi është pasi unë kisha të selektuar dyshin. Edhe gjithmonë shkon tek një slide më poshtë, por unë po e çoj në fund. Ka qoj slide 4. Dhe këtu mund të shtojmë gjërat e tjera, për shumë mund të shtojmë e zë text për slide 4. Text për slide 4. Ose, nëse shkojmë më sipër, kemi vetëm një hapësirë për të bërë këtë gjë. Layout-et janë një mënyrë shumë e shpejtë për të krijuar një slide ose një prezantim PowerPoint në mënyrë të shpejtë. Gjithashtu, tek nëse klikojmë një slide përsëri, na kopjohet slide-i që është më sipër ose layout-i i slide-it që është më sipër. Nëse unë shtyp butonin delete, ky slide do të shihet. Një nga mënyrat e tjera për të krijuar një slide, ky layout-i është blank, që është një slide i ri, por që nuk ka asgjë. Se si mund të krijojmë të zgjidhim layout, gjithashtu ndodhet dhe këtu sipër. Një slide të ri, gjithashtu, mund të krijojmë, pa e fshim pak sa këtë, delete, duke klikuar aty ku duham të shtojmë, klikojmë me të djathën, këndjes nuk klikohet në mes, por duke klikuar ke thumbnail-i, dhe klikojmë new slide, gjithmonë e shtonë më poshtë, pra krijohet një slide të ri duke klikuar gjithmonë me të djathën. Me të djathën mundet të kopjoni një slide, të vendosni diku tjetër. Mundet që të fshini. Mund të duplikoni. Diferenca midis kopjimit dhe duplikimit është shumë i thjeshtë, pasi thjesht duplikimi e vendos më poshtë diku ju, ndonë për momentin. Mundet të bëni zoom,
të vendosni komente të ndryshme, të ndani dokumentin tuaj me seksione të ndryshme. Gjithsesi në PowerPoint kjo nuk është se një funksion që përdoret thjesht zakonisht shumë. Ti bëni hide slide-it. Nëse zërës nuk ekziston, pra mund të duhet për referencë, por nuk të duhet të një prezentimin caktuar, pra mund të keni një prezentim edhe me 50 faqe, dhe 10 faqe nuk në ju këndu duhet kushkoni ke një vënd që kanë një prezentim pak sa më shkurtër, por për të një të gjithë. Dhe gjithashtu mund të bëni zoom dhe mund të formatoni background-i që do mësim pak sa më vonë. Një mënyrë tjetër është që të selektoni të gjithë slide-et, dhe kështu që nëse doni të fshini, mund të fshini të gjitha me një buton. Shkojmë këtu sipër, shtypim CTRL-Z dhe shkojmë këtu dhe i bëjmë undo pasi nga duhet për momentin. Gjithashtu, mund të selektojmë duke shtypur butonin CTRL ose komandën Mac disa slide njëkohësisht. Dhe ndryshimet i afektojnë të dyja njëkohësisht. Ose nëse shtypim Shift-in tek një slide dhe shkojmë në fund ku do të selektojmë, shtypim Shift-in përsëri, bëhet një përzgjedhje e dokumenteve midis butonave që kemi patur Shift-in e shtypur. Pra gjithmonë, shtypim Shift-in, klikojmë shtypim Shift-in e mbajmë të shtypur Shift-in dhe klikojmë ku duhet të shkojmë tek slide-i rrafës. Këto slide mund të shikojmë dhe një mënyra të ndryshme. Mund të shikojmë, ku të shikojmë të poshtë, në slide sorter, dhe shikojmë gjithë prezentimin tonë në një format paksa më ndryshe. Ose mund të heqim, nëse nuk ju gjendet këto butona, klikoni poshtë me të djathën, dhe duhet të gjeni në butonin view shortcuts, pasi ndodhet këtu. Ose gjithashtu, e gjeni tek menuja view, slide sorter, gjithmonë tek view, keni këto shkurtime që ndodhen këtu. Një prezantim PowerPoint mund të bëhet një slideshow, që do të thotë. Kjo nuk është mënyra se duhet të tregoni audiencës. Nëse klikojmë këtu, dokumenti zë të gjithë faqen, dhe nëse unë shtyp shigjetën ose klikimin e mouse-it, më dalin të gjitha slide-et. Në fund thotë end slideshow, pra slideshow ka mbaruar. Në modulet e më sipërme, e më poshme, ose më saktë modulet e arshme, do të kemi dhe disa funksionalitetet të tjera të cilat mund të shtojmë slajdeve. Gjithsesi, keni parasysh që një slajd është një faqe, por nëse është ndarë me seksione, disa slajde mund të shërbejnë për të njëjtën gjë, pra për të shpjeguar të njëjtën gjë. Si kemi kryer slajdet tona, një nga gjërat më të rëndësishme që mund të bëjmë është të prezantojmë ose të formatojmë backgroundin tonë, që do të thotë të ndryshojmë në mënyrën se si duket ai sfondi jonë. Mënyra më e mirë për ta bërë këtë gjë është të shkojmë tek design, që shikoni këtu ndodhen temat që folën pak më përpara, pra mund të zgjidhni një temë tjetër. Tema ndryshon dhe fontin dhe backgroundin, por strukturat PowerPoint i ka pak shumë të ngjashme. Në moment të përdorim këtë temë, kemi një buton këtu që thot format background. Pasi klikojmë të, shikojmë që për momentin ndodhet në solid fill. Solid fill është mbushje solide. Dhe mund të zgjedhim një ngjyrë të caktuar për backgroundin tonë. Nëse duam më shumë ngjyra, kemi të butonin këtu more colors. Ose mund të zgjedhim një ngjyrë automatike, po automatikisht është mbarta. Gjithashtu, mund të zgjedhim gradient fill. Çfarë është gradient fill? Gradient fill, në të vërtetë, është një mënyrë që fillon me një ngjyrë dhe përfundon me një ngjyrë tjetër, pak a shumë si perëndimi i diellit. Mund të zgjedhim opsionin dhe ngjyrën se si do të duket, shumë marrë të ngjyrën ngri. Mund të zgjedhim drejtimin, mund të jetë në mes, mund të jetë anësore, të ka krau tjetër, apo është. Pra, kemi të ndryshme, ju sugjeroj që të eksploroni paksa me të, për momentin përqendrohemi tek gjërat e tjera. Këtu kemi gradient stops, që do thotë janë pikat nga ku fillon ngjyra, në mes bëhet e tillë dhe për shembull në mes mund të ndosim të shkojmë këtu dhe klikojmë tek ngjyra dhe mund ta bëjmë të tillë. Këtu klikojmë paksa, ndryshojmë ngjyrën, mund ta bëjmë paksa blu, paksa e errët, por mund të shkojmë paksa këtu dhe krijojmë një gradient për background. Mund të zgjedhim pozicionin e gradientit pra të këtyre ndarjeve, mund të shtojmë ndarje dhe të zgjedhim një ngjyrë tjetër, mund të heqim ndarje me të minusin këtu, mund të shtojmë transparencën e gradientit,
Në këtë rast është gradienti, por nëse jam ke solid fill dhe shtoj transparencën, për shembull, kemi këtë ngjyrë dhe shtoj transparencën, ngjyra humbet vizibilitetin e saj. Sa më shumë shtoj transparencën, aq më shumë. Dhe ky është ndriçimi. Arsyeja pse ndryshon vetëm një pjesë është se pasi tek pika gradienti që ke selektuar, ndryshon edhe kjo setting këtu. Mund të zgjedhim të ndryshojmë tek të dyja ose vetëm tek njëra dhe kjo varet nga ne. Gjithashtu mund të fusim një pattern. PowerPoint i ka të ndryshme, janë shumë interesante, mund të zgjedhim ngjyrën e tij. Mund të zgjedhim për shembull të kemi një pattern që është me këtë ngjyrë, por backgroundin pas e ka me ngjyrë të verdhë dhe krijohet një figurë e tillë. Ose mund ta bëjmë të bardhë, për shembull që ta shikojmë paksa më qartë. Mund të ndryshojmë backgroundin, patternin dhe bëhet e tillë. Ose mund të fusim një texture. Texture janë pak a shumë format ndryshme si për shumë rroba, beton e tjere tjere. Zgjidhim transparencën, mund zgjidhim ta lëvizim, offset është lëvizje në x apo në y kujtoni grafet, ose zmavimi në x apo në y. Ose mund të zgjidhim dhe të marrim një foto. Nëse shkojmë tek insert, mund përshëndetje me në ketë downloads dhe temi. Zgjedhim një foto. Okay. Zgjedhim të foton tu, japim insert dhe automatikisht e vendoset fotografia jonë. Mund t'ja ulin transparencën. Nëse që thash texture zgjidhim këtu, pasi nuk e thash por pak më parë opsionin. Mund të vendosim ta lëvizim, që shikoni. Ose ta zmadhojmë paksa. Kjo varet në dorën tonë. Ose mund ta bëjmë dhe teksturë, pikturën tonë. Pse këtë rast është fotografinë që ne kemi futur. Por kjo është puna bazike me background. Nëse s'na pëlqen asnjëra, ose që ta ndrojmë temën dhe që ndodhet prapë këtë tema, por me një temë tjetër. Shkojmë me këtu. Këtu jo, pasi tema ka një background të vetë. Të ndryshojmë edhe të gjitha slajdet njëkohësisht. Si mund ta bëjmë këtë? Duke përdorur Slide Masters. Për të futur këtë tabelë e Slide Masters, duhet të shkojmë tek View. Më pas, që shikoni, tek View ka disa opsione. Ne kemi opsionin Slide Master. Nëse klikojmë këtu, futemi tek Slide Master. Ky është slideri numër 1, është slideri kryesor, i cili kontrollon gjithë sliderët e tjerë. Marr një shembull, unë duhet të ndryshoj fontin. Ajo që mund të bëj është ta klikoj të gjitha këto, të klikoj një resht, ose të klikoj të kutia. Nësë klikoj të kutia, shkoj të home, për moment për përdor kalibri, që është fonti normal që përdoret tek Microsofti, po unë përgjë një font tjetër, për shembull Avenir Next dhe Bitbolt. Dhe gjithashtu, shkoj këtu, Avenir Next dhe Bitbolt, ndërsa, të pëndryshon paksa pasi është një font dhe shkon një fonti ka ndryshuar. Mund të ndryshoj pra ke resin font së fotografi një next, mund të shkoj të bëj medium dhe ka ndryshuar të këtë gjithat të tjerat. Dhe sen medesër gjithashtu mund të ndryshoj edhe mënyrën si duke të mund të aish fare ose mund të bëj ndryshimet të ndryshme. Një nga gjyra për shumë që mund të doj dikush të bëj të slide master është të fusi logon e ti. Mund të shkojmë tek insert dhe mund të fusim le të themi një fotografi të logos, picture, dhe mund të gjejmë nga interneti, nga file, nga browseri etj. Për momentin unë kam të ruajtur tek një folder këtu, e kam të thjesht marrim, i bëjmë drag and drop, futet fotoja, e zvogëlojmë dhe e lëmë në ansore. Mi të dishtë që të ishte një PNG, unë për momentin kam një PNG, për në të këtë ansoret e bardha. Për pointim ne mund që t'ja heqim, ose të fusim direkt si PNG, ku ka së fondin transparent. Dhe po të ta mbyllim të të close master, tek të gjitha slajdet tona, është tuar logo. Të mënyrë mund të punojmë në slajd master, për të vendosur gjithashtu dhe një background shumë që dojnë këtë të gjitha, dhe elementet tjerë të veçantë për se cilin layout. Text ose një text box. Mënyra më e thjeshtë për ta bërë këtë gjë
është të klikojmë këtu dhe të ashtemi automatikisht. Ose nëse duham të ashtemi një vënd tjetër, klikojmë jashtë, shkojmë të insert, dhe kemi text box. Në këtë rast, Wordin e ka mundësuar edhe tek home, text box. Klikojmë diku, dhe se shkojmë, krijohet një text box, nga ku mund të shkruajmë ma një shumë. E fshim që këtu, shkojmë këtu, shtypim text box, shtypim tek një buton dhe shkruajmë titulli i prezantimit. Një nga mënyrat se të modifikojmë disa text box, është të klikojmë text boxin e parë, klikojmë text boxin e dytë, shkojmë dhe ndryshojmë të gjitha karakteristikat, mund të ndryshojmë ngjyrën, highlightin, nëse duam, për momentin për ilëm të sesi. Atëherë, pasi kemi shtuar një text box, mund të zmadhojmë, të rrotullojmë, por që shkojnë shkrimi nuk ndryshon, por zmadhojmë, pasi zmadhojmë vetëm text boxi, mund të zjerojmë, për shumë nëse duam bëjmë një paragraf, dhe mund të shkruajmë, shtypim enter, kryejmë dy reshta, mund të klikojmë dhe kryejmë bullet points. Gjithashtu, pasi kemi krijuar një text box në mënyrë tjetër për ta bërë këtë gjë, është ta klikojmë text box dhe ta bëjmë të madh. Dhe këtu mund të shkruajmë titullin. Për të kopjuar këtë format që është tu, shkojmë tek format, automatikisht e ka kopjuar, klikojmë këtu dhe e ktheu në formatin më poshtëm. E zmadhojmë paksa. Për demonstrim, po e fshim këtu. Dhe mund të fshim edhe tek layout-i që mos ta pengoj kjo click to add. E marrim, e qëmë poshtë. E vendosim në qëndër. Tani, mund të shkojmë tek format shape. Edhe këtu mund të vendosim fill, pra çfarë mbushje, un po e bëj të bardhë. Mund të vendosim outline, cilin do jenë kufizimet, nëse duam për shkakun mund të shkojmë këtu dhe kemi dhe nënësore tek format pane. Klikojmë, hapim të heqim, hapim nënësore. Mund të shtojmë paksa transparencën, nëse duam mund të shtojmë të mëshën ngjyra, transparenca dhe trashësia e vijës. Por, kjo lloj vije personalisht nuk mund të bëhet shumë estetike dhe vendosim që ta heqim. Në këtë moment kemi një vijën, kemi akoma kështu ta bëjmë në online. Kemi një titull prezantimi, mund ta marrim të çem paksa si për poshtë. Fotoja në vërtetë do të ishte zgjedhur pak më shumë me kujdes, por e zënë një foto thjesht për demonstrim. Gjithsesi në slide të tjera do të kemi fillojmë slide nga fillimi për ta krijuar atë së bashku. Shkojmë tek home. E vendosim në ansore tekstin, e çojmë sipër. E ullim pak transparencën, pasi këtu nuk është nevojshme që të ketë një barë kaq fort. Dhe e lëm. Dhe ullim fare transparencën, ose ta heqim të lëm në fill. Dhe e lëm në të deforme. Të fusim, të ndryshim background dhe të fusim objekte të ndryshme si tekste në PowerPoint-in tonë. Të pësën si të punojmë paksa me shape, pra format, dhe gjithashtu me imazhet. Atëhere, gjë e parë që kam bërë, kam ndryshuar imazhet në mes falas në një PNG. Së dyti, fillojmë të krijojmë prezantimin, kemi slide-in e parë. Marrim dhe bëjmë drag and drop një imazh. Arsyeja pse nuk po e bëj si background, është pasi në të vërtetë kam nevojë që të ndryshojmë në mënyrë të vazhdueshme imazhin, dhe çfarë bëra unë, zmadhova imazhin saç është slide-i në mënyrë që të bëj fill. Dhe kur unë bëj prezantim, që bëhet këtu poshtë, shikoj se si duket imazhi. Në momentin imazhi më duket shumë mirë, mund ta ulni paksa për të parë se si duket dhe ulur. Tani është akoma më mirë. Ai që bëjmë është klikojmë të djathtën dhe shtypim send to back. Por duke qenë që logo jam së falas gjendet tek slide master, nuk do më dalit e backgroundi. Në këtë moment, unë personalisht do të afus logon në shumicën e slideve, dhe nuk do të mbaj në slide master, pasi që thasht kemi nevoj për
të patur një lloj fleksibiliteti tek imazhet. Edhe e lëm këtu. Nëse këtë imazh ti bën copy dhe kopjojmë diku tjetër, kopjohet fikse tek njëta vend me të njëjtën madhësi, kështu që nuk është problem. Atëherë, duke qenë që kjo foto ja është paksa më e madhe se sa slajdi, nëse shkojmë tek picture format, mund të shtypim crop dhe mund të zgjedhim për masën që ka imazhi. Dhe këtë, në këtë moment është mirë që imazhi të ketë fikse për masën e slajdit. Shkojmë paksa këtu. Kjo është për masa. Dhe jemi në rregull. Klikojmë jashtë dhe kam marrë crop. Siç shikoni, është zgjuar paksa. Si kam cropuar keq. Ne zmavojmë dhe e bëjmë aq sa duhet. Atëherë, që kemi këtë text boxin, në të zvëglojmë që tjetë në përmasën e duhur, e marim, e si gjithë, shkojmë të sipër dhe shkuat. Ma një shëmbu, prezentim. So. So, files. Okay. E qëmë poshtë. E zbadhem pak saj që të përfshi të gjithë tekstin. Klikojmë Windows Finansore. Mund të bëjmë të tillë. Edhe mund të ngjyrosim me ngjyrë të bardhë. Ngjyra e bardhë nuk duket mirë, por do punojmë për pak minuta deri kthehemi përsëri këtu. Nëse shkojmë këtu, kemi slide 2. I heqim template-in. Pasi në këtë moment punojmë me blank, rikthehemi përsëri tek imazhi, mund ta marrim një imazh që është në këtë forme, drag and drop, ose mund t'i bëjmë siç tham gjithmonë insert picture. Edhe ose mund ta gjejmë edhe nga interneti. Dhe këtu do bilodohen këtura të ndryshme. Për momentin edhe nuk na duhet një tillë, pasi ne kam deloaduar. I marrë dhe i bëj drag and drop. Dhe këtu vendosin një imazh i ri. E që duhet bëjnë në të vërtetë që këtë imazhin t'i bëj crop. Pra ta zvogloj, mund t'i bëj crop direkt, ose mund t'i bëj në aspect ratio, pra ta bëj 4, ose në një version tjetër. Unë pa e bëj 1:1, që do thot distanca është 1:1, shkojmë këtu, e levizim pak sa, klikojmë jashtë, dhe është bërë 1:4 me të. Ajo që unë mund të bëj është të vendosë diçka tjetër këtu. Për këtë arsye, tani së bashku do krijojmë një shape ose një figurë. Një nga mënyrat më të mira për të krijuar një shape është direkt ke home. Tu na jepen shapet që mund të përdorim ose tek insert shapes. Është një tjetër funksion. Shkojmë tek home. Kemi shapes. Për momentin, duke qenë që kjo është një lloj figure gjeometrike, un po fus një katror, por mund ta bëj edhe një katror me këndet e tilla që janë paksa më të buta. Por mund të zgjedh një katror normal. Mund të vendosim këtu. Tani çfarë do? Nëse shkojmë tek format, kemi sipër tek shape format, shkojmë tek format pane. Çdo objekt tekst figurë konsiderohet një objekt. Për këtë arsye mund t'i shtojmë karakteristika të ngjashme secilit prej tyre. Për shembull, shkojmë te ky shape. Unë do ta bëj të bardhë. Së pari. Së dyti, kjo ka një vijë. Unë tashmë do zgjedh çfarë lloj vije do të jetë. Edhe si do të jetë kjo vijë, por për momentin ky lloj ndryshimi nuk e afekton katrorin. Duke qenë që kjo vija nuk është se duket bukur, do ta heq. Ne do të shkoj këtu. Ne do të bëj, do bëjmë vije, reflektime, glow, pra që janë shkëlqime dhe efekte të ndryshme, soft edges për shembull që e bën të tillë. Por për momentin do zgjedh një vije. Kjo krijon një vije të tillë, e cila nuk më duhet të përshtatet për rastin, por mund të krijojmë një vije të tillë. Shtojmë matësin, blurin, para qartësin, dhe ullim paksa transparencën, pasi është paksa e ngrim transparencën fakt, por ullim transparencën tek slajdi, e ngrim në përqindje, dhe kryohet një katrori tiju. Brënda ti katrorit, mund të azmadhojmë paksa, tu, mund të modifikojmë, mund të rëtullojmë së sam pak më para,
Por përmendin për e lartë në të tiju form. Qëfar mund të bëjmë? Mund të fusim një text box, ose mund të klikojmë dy herë tek një shape. Dhe nuk shikoni se është një gjyre barë për bëjmë të sejës. Ose mund të inserojmë një text box. Unë për momentin po shkruaj. Të mësosh. Të bën. Në të suksesshëm. Normalisht gjithmonë është mirë që të korrigjoni gramatikisht. Zgjedhni fontin. Mund ta zmadhojmë tek shkronjat këtu. Vendosni të jetë në cilën form do jetë. Por çfarë ndodh? Në momentin që kemi zgjedhur ta fusim brenda shape-it, na limiton në lëvizjen e tekstit. Për këtë arsye unë do ta kopjojmë Ctrl C, po më bëjde Ctrl X, ose që më dënë e komandë për rast një make-ut, dhe i bëjmë paste t'iku tjetër. Pse? I bëjmë undo këtu, si, lëvizi ka bimisht. Nësë në këtë mënyrë, mund të lëvizi ku të dua tekstin. Dhe unë po mendoj që të vendos në një pozicion të tjilë. A dhe paksa, bëjmë një kopje, ndosim fajzat, nëzmadhojmë për kësa fajzat, ndryshojmë fontin. Në këtë rast që shikoni, fajzat janë të tila, por këtë font mund të ndryshojmë një font tjetër. Okej, okay, paksa me përshtatshme, dhe zmadhojmë paksa akoma më shumë. Që shikoni kjo shumë e madhe që kuti, dhe zmadhojmë paksa. Nuk e pranon, pasi fatkesish këtë fontit të regon që deri këtu ka një hapsirë, pasi pret që të shkruhet një shkronjë pas kësaj. Që janë shumë më dhaje se sa thonjizat të shikoni, janë shkuar disa shkronja nga anime. Këtë arsye i bëj undo disa herë. E marrim, pra e të më të më marrë, shkojmë, të kemi pak sa kujdes, si mos të lëvizim shape-in, dhe shkojmë këtu. Marrim shape-in tonë, për e të mësosh të bënë të sukseshëm. Në shumë, si ku më të këtën një personi famshëm. Dhe këtu nëse duam, më të ndryshem edhe ngjyrën. Me më ngjyrë të tjilë. Si duket, kjo ngjyra nuk është se shkon shumë, por për këtë arsye të duhet që paraprakisht të keni idenë e ngjyrave që do përdorni. Tani, kësaj mund të shtojmë hije reflektim të njëjtat gjëra që i bëm shape-it ton. Por keni parasysh që sa herë që ndodhi një shape i tillë, mund të bëm po të njëjtat veprime. Mund të shkojmë tek imazhi gjithashtu, dhe nëse shkojmë tek imazhi këtu mund të bëm korrektime të ndryshme. Të cilat mund t'i eksplorojmë sa më vonë, ose mund të eksploni dhe vetë, pasi se cili për tyre funksionin ka shumë të qartë, është thjesht një lëvizje butoni. Që shikoni për bardezi për janë du, për e këtima të ku ishte. Nëse shkojmë këtu, që dhe thamë paksa që më përpar që e bërë nuk duke dhe është mirë, pse, sepse është mirë që të ketë një hije që të duket pak më shumë, por mund t'i ullim paksa transparencën. Dhe nëse shkojmë tek Switch Show, do të dalin paka shumë e tillë dy slajdet që ne sapo krijuam. Natyrisht, kjo është një dizajn që unë përbëj gjatë videos, por nëse e mendoni pak sa më përpara se si do të bëni, si do të ndërthoni, do të dalin diçka shumë më e bukur. Slajdi i tretë. Çfarë do bëjmë tek slajdi i tretë? Është mirë të mësojmë formatimin, siç e tham, unë do i heq, pasi i futëm së bashku, por gjithsesi ju sugjeroj që të krijoni një blank template për të vazhduar me kryimit të bildeve tuaja. Çfarë do bëjmë tani? Unë tani këtu do të fus tre kategoritë e mesofalas, dhe në këtë lloj forme, duke
Në vërtetë të prezantimit, do të mësojmë nga funksionet kryesore, që është funksioni i align. Shkojmë këtu. Shtojmë tre shape. Që shkonim bëra një eclipse. Një quick tip, nëse ne shkojmë tek shapes, shtypim rrethin, klikojmë, bëhet direkt rreth, ose nëse e zmadhojmë duke mbajtur shift shiftin, krijohet një rreth i tillë. Në momentin, nëse na duhet një rreth, ajo që mund bëjmë është të shkojmë edhe një herë. Nëse ne e futemi me insert, mund të selektojmë disa foto dhe difuzojmë të gjitha njëkohësisht. Kur më duhet glapsi, e fusim. Dhe siç e tham, mund tani po shkoj tek procesi i të kthyer në një background i cili është i rregullueshëm. Nëse ju keni më të thjeshtë keni backgroundin, tuaj më përdorni atë dhe do shkoj tek opsionet, saturation dhe oversaturation, i cili është ngjyrosja. Dhe për këtë arsye vendosa bëj bardhëzi. Gjithashtu, mund të shtoj paksa edhe transparencën, që të jetë paksa më dushë. Si shikoni, arsyeja që kjo logo nuk dhe mirë është pasi si vendohet fotoja. Atëherë, unë do të shtoj shërbimet. Një quick tip tjetër, nëse jeni online dhe keni Word-in e regjistruar, shkoni tek insert, mund të kërkoni ikona online. Dhe mund të 3x3. Unë do të përdor më shumë kërkimin online, pasi është më mirë që të gjejmë më shpejt këto gjëra, të futem vazhdimisht në kompjuterin im. Dhe themi zëm, shqet. Pasi ka disa kategori. Kemi një 2. Dhe kemi shumë një poç. E jam insert. Futen tre kolonat të ndryshme. Në prizma dhe të treja. Dhe një qëfar ndodhë. Duke i vendosur kolonat njëra pas tjetërës. Nuk i kam në vijtë drejtë, edhe pse këto shigjetat që shikoni këtu, të vija që dalin, janë vija që më ndimoj një zekoni shumë për i vendosur në rendin e duhur. E zem, i kemi kështu. Unë klikoj të treja, duke mbajtur shtypur shiftin, shkoj tek align, edhe shtyp align to middle. Dhe të treja e mbër align në mes të njëra tjetërës. Nëse e që pak më sipër, në momentin ku vendosen, është mesi i dokumentit. Po ta shukaj me kujdes, kemi align-et të tjera. Për shembull, kjo është në mes, i qonë të gjitha gjërat në mes. Ops, u kthyem padashe. Një. Nëse vendosim të bottom, do bëjnë align poshtë. Mund të keni gjithashtu ndarje horizontale ose vertikale të barabartë, për shembull. Kemi këtë këtu. I klikojmë të treja. Dhe të ndahen, nëse shtypim me line, horizontalisht të treja në të njëjtën distancë, por mua më duhen që të mbushet kjo distancë këtu. Klikojmë të treja, horizontalisht dhe ndahen në barabartë. I duhet pak praktik për t'ja marrë dorën pikërisht kësaj. Por, gjithsesi, këto ikona mua nuk është se më pëlqejnë edhe ai shumë kështu si janë. Kështu që çfarë bëj? Insert, plus shape, dhe mund të bëj, të standby shtypur shiftin, tre rrethat të ndryshëm. Se cili nga këto rrethë, është edhe një, bërë copy paste. Por të mos e patur të vështirë, i javim shpejt e shpejt align, align to middle, dhe align distribute horizontally, që t'jemi të sigurt. Klikojmë të djathën, shtypim send, send to back, kjo i qonë në fund fare të gjithë. Klikojmë për sërime të djathën, send, send to back, që background në pas, dhe në këtë moment, vendos që këto ikonat i vendos në qëndër. Arsyeja pse ikonat nuk ishin në qëndër është pasi edhe pse janë e njëta për mas, mund të kenë forma paksa të ndryshme. Po par pointi dhe i mundësin që t'i qosh në qëndër dhe t'a jep edhe me guida, që janë ato vija që shikon një këtu. Pas në njësa raste, për masa exact nuk është e mirë, por e mirë është si duket për syrin. I klikëm të treja, duke qenë që prezantimi jonë është me ngjyra, unë do vazhdo të përdor ngjyra. Fillimisht këto. Shkojmë tek format. I jap një fill. Bardh. Dhe këtyre shapeve një ngjyrë për shkakun që mund të shkoj me ngjyrën gri. Okej, është interesante deri këtu.
Por më të zjedhin more colors, edhe këtu, prezjedhim një ngjyrë që ne mund në duket e përshtatshme. Të provojmë këtë. Këtu është sa herët është, edhe këtu është njëri funksion që zjedhe një ngjyrë, por në format të ndryshme. Në regull, edhe unë do t'i heq line-in. Tashmë, që i kemi këtu, është pak një ngjyrë fort, por personalisht, mund të përdor një ngjyrë pak sa më të butë në këtë rast, por për momentin mbajmë këtë dhe mund të shtojmë edhe një shadow. Tonave, me transparencë të lartë, edhe një blur pak sa të lartë, dhe krijon një formë të tillë. Tani çfarë mund të bëj? Siç e mësuam pak më parë, insert text box dhe themi soft skills. Sugjeroj që nëse kemi këtu, të mundet ta bëjmë me fontin ton, që kemi përdorur, që fëtëmi si që është këtu, bëjmë bold, e zmadhejmë pak sa, e bëjmë ngjyrë bardhë, nuk duket, kështu që bëjmë ngjyrë gri të herët, rëndosën në mes, bëjmë tre kopje, tutoriale, soft skills, për të vishin nuk ka e fjallë fikse në Shqip. Këtë rësue po ishëm soft skills, tutorialja. Dhe kleçka, po që po ishëm tips and tricks. Si që shikoni, tashmë du t'i bëjmë line. Dhe për t'i bërë line të treja, kryojmë të treja. A e që nuk bëjmë është diçka tjetër, mund t'i bëjmë të gjitha këto së bashku. Mund t'i bëjmë një grupë. Si bëhet grupi? Njëherë, klikojmë këto. Dhe shape format. Kemi grup. Çfarë bën kjo? Kjo krijon një grup. Pra të dy elementët tashmë lëvizin si një. Sepse nëse ne do i bëjmë align kur elementët nuk janë grup, do të ngatrohen me njëri tjetrin. Nëse duhet të lëvizim si një, është më të bëjmë grup. Për të bërë një grup, kemi një grup, është një ungroup. Edhe klikojmë këto të dyja. Align. I qëndrëzojmë. Fillimisht që ta qëndrëzojmë siç duhet, duhet të kemi qëndrëzuar edhe tekstin, si nuk e bëm pak më para. Dhe ju i kemi të qëndrëzuara dhe i bëm align një nga një. Okej, që të format, align. Tutorialet nuk është, që do të lëvizi. Që dhe pat lëvizën të dyja. Tashmë nga ka humbur align-i këtu, dhe shojmë në mes. Kër dalin guida do thot që ka shkuar në vëndin e duhur. Shukëm prezentim. Dhe këtë do tjetë prezentimi jonë. Bëj pak se pun jashtë videos edhe më line-et që tjetë fix në vëndin e duhur. Ka arme mendi që të mësëm disa nga funksionet e tjera. Qëndrojmë gjithmonë të kësë slide-i fundit që mbëm. Një nga gjëra që duhet mësojmë tek slide-et tona është se si të bëjmë layering. Çfarë do thotë layering? Layering në të vërtetë është një rraditje objekteve që kemi tek slide-i jonë. E njëjtë që përdoret edhe në design në mënyrë të vazhdueshme. Sa layera kemi ne këtu? Layer i parë, fotografia, layer i parë side master, por nuk po e konsiderojmë. Layer i dytë, tashmë e kemi si grup, por layer i dytë është ky shape këtu, për këtë forma, dhe layer i tretë është ikona. Pra në këtë moment, ne kemi tre layera. Gjithashtu kemi dhe një layer për tekstin. Por, layerat nuk është se janë të veçantë që të thotë, të përbashkët, janë të veçantë. Pse? Ky teksti këtu është një tjetër layer nga ky teksti këtu dhe një tjetër nga ky teksti këtu. Dhe gjithashtu ikonat. Marrë një shembull për ta demonstruar këtë. Fillimisht duhet të bëjmë ungroup, i selektova të gjitha dhe i bëra për momentin ungroup. Dhe njërën prej tyre bëjmë një ngjyrë tjetër. E marrim dhe e çojmë këtu. E shikoni?
Pra ikona e zezë është mbi ikonën e bardhë. Pra, në vërtet, është një tjetër lirë. Edhe një herë. Bardhë. Çfarë mund bëjmë në këtë rast? Në këtë rast, nëse ne klikojmë tek objekti, klikojmë me të djathtën, shkojmë tek bring to font, kjo e të sjell në fillim fare të gjithë lirëve, ose e çon përpara nga një lirë, njëri pas tjetrit, pra mund të shkojë përpara kësaj, përpara kësaj, përpara tekstit, derisa të vijë aty ku ne e duam. E njëjta gjë me send to back, pra e çon pas. Gjithashtu, PowerPointi në versionet e tij të fundit ka futur edhe një opsion që është reorder objects. Dhe e nxjerr të gjitha lirat renditjen e tyre, dhe nëse marr të fundit për shembull dhe e nxjerr përpara të gjithave, ky do jetë liri i parë. Me fotën gjithashtu mund ta lëvizim përpara. Edhe këtë e çojmë në fund ku ishte, sepse fotoja vlen për demonstrim. Fotoja është përpara të gjithave tani. Çfarë mund të bëjmë? Për të çuar pas, ose mund të futemi prapë tek një tjetër panel, ose mund të shkojmë tek Arrange që kemi edhe në Home. Kjo radhit vetëm objektet që janë mbi njëra tjetrën. Për në këtë rast, më përmendur të gjitha, ose mund të klikojmë të djathtën, send to back, send backward, send to back, që është në fund fare. Mund të gjenim të njëjtën opsion edhe këtu. Pra, align bën pikërisht këtë. Tani duke qenë që kemi ikonat, mund të duam për shembull, të them që ikonat i kemi një ngjyrë tjetër, shumë i kemi një ngjyrë të zezë, po i duam të bardha dhe i kemi pa hije. Atëherë, një nga mënyrat për të bërë të gjitha të tilla është të shkojmë tek format dhe klikojmë këtu. Ose kthehemi më pas, klikojmë të dyja. Fillimisht shkojmë tek format dhe klikojmë përsëri të. Pra mund të marrim formatimin e njëra tjetrës. Në Windows, pasi ajo ishte ajo që përtonte të bëja, është format painter mund të selektoj dhe disa objekte një kohësisht, por në këtë rast në Mac funksionet janë paksa më ndryshe. Tu shumë mund të marrë formatimin e kësaj. Dhe gjithashtu, në të tënë lejavim objekteve tjera, por funksionon vetëm tek ikonat, pra tek objektet të njëjtës kategori. Bëjmë të bardhë, dhe i kthejmë në gjendje ku ishin. Tek hijet, gjë që nuk e treguam pak më para, më të bëjnë hije të ndryshme, edhe hije së mbrojtshme. Për shembull, shtojmë transparencë, ulim blurin, e ulim pak sa transparencën, shtojmë pak sa distancën, e të duket sikur janë futur brenda ikonës në këtë rast, por që thamë neve në nevojitet një gjë paksa më e thjesht. Në këtë rast nuk funksionoi, pasi gjeta foton, gjeta përstrimi objektet. Personalisht sugjeroj që në këto efektet të përdorni sa më pak tjetë mundur, pasi ka raste që mund të vështirësohen dhe dizajnet sa më tjetë të jenë aq më mirë është. Disa objekte që kemi në grup, për të në zilat e ndryshme pak sa foton e timit, ajo që mund bëjmë është, pra fillimi si stam të bëjmë grup, është në të kështë format, grup, ose mund të klikëm dhe me djathën direkt, dhe mund të shkëm nga shape fill, por që shkoni këtu, mund të fusim dhe një picture. Shkëm të downloads, kërëm shkoj një NG, pas e futa një grup tjetër, shtyjmë insert dhe si që shikoni grupi inserohet. Arsyeja pse është bërë kështu është pasi unë kam bërë një ndryshim të vogël shape-it, pra shape-i mirë është mbahet në hapësirën origjinale, pasi kjo do të dëmtojë që ta fusi në kufijt e shape-it. Kështu në këtë moment mund bëjmë një gjë të tillë dhe nëse shkojmë në slide show dhe një foto e tillë. Natyrisht duke qenë që është diçka që apo e bëjmë në moment pa menduar shumë.
ka nevojë për modifikimet e veta, por kjo tregon se sa mundësi të japin shepet të ndryshme për të bërë modifikime të ndryshme. Në të provojmë shumë një gjithë tjetër, se si dhe duket, me vazhdimisht teste. Të bërë një gjithë tjetër. Që është këtë interesante, por naturisht nuk shkon me skajtet tonat të para, pasi ka një dizajn shumë gjurësh, kjo është paksa një stil më formal. Për të arsye po e heqim, për demonstrimi jon shpjegon pikërisht të gjë. Si mund të ndërtosh grupe dhe të futesh piktura ose shejve brenda tyre. Kaq. Keni parasysh që pavarësisht figurat duken diçka shumë e thjeshtë, ose mbase për dikë për shkak të këto figura ashtu mund të duken paksa të shumtuara. Nëse përdoren siç duhet, rreth 67% e graphic designit përmban dhe bëhet nga bukuria këtyre pikturave, nëse këtyre figurave, pasi janë shumë të thjeshta. Natyrisht, tani do të përdorim një teknik tjetër për ta çuar në një nivel tjetër përdorimin e tyre. Le të marrim një shembull të thjeshtë. Do të shkojmë online dhe të gjejmë një foto. Shumë një foto grupi. Një grupi të rinjsh. Që shkoni po përdor Bingo, pasi Bingo është motori i kërkimit që përdor Google-i. Dhe shtypim insert. E downloadoj, natyrisht që shkoni ka futur edhe kategorinë apo është marrë. Nëse klikoni dy herë mund ta hiqni pasi ishte grup. Gjë që nuk i thash është nëse keni një grup duhet klikoni dy herë për të futur këtë elementi brenda grupit. Edhe kemi këtë foton këtu. Do të shkojmë tek format picture, crop, dhe mund ta bëjmë crop to shape, shumë mund ta bëjmë automatikisht një trekëndësh. Dhe mund të përzgjedhim formën që ne duam. Nëse duam ta kemi një katror ose një rreth perfekt, duhet fillimisht të shkojmë tek crop aspect ratio dhe bëjmë 1:1 dhe më pas crop to shape circle dhe ta kthej në rrethor. Për momentin këtu do të përdorim një gjë tjetër. Atëherë, nëse kemi këtë figurën këtu. Dhe mund t'i japim forma të ndryshme figurave që ne kemi për të bërë. Shumë kemi këtë figurën këtu, na duket goxha interesante. Dhe mund të bëjmë dy të tipa. 1 2 Të figurën mund të bëjmë grup. Që kam pak më para, për mund të bëjmë dhe një gjë tjetër figurës. Nëse e iqim grupin dhe i afrojmë të dyja dhe mund të bëjmë të tjilë, klikojmë të dyja, një kanë do më të shqivë shiftin ose të të rëllën varë një versionin, mund të bashkojmë të dyja dhe të bëjmë një shape. Duke përdoru këtë loj bashkimi, mund të bëjmë forma të jërë zakonshme. Marim një shëmbull tjetër më të thjesht. Për momentin, foton e lëmë këtu, të punojmë paksa në vëndet e. Mund të fusim shëmbull një rreth. E sëmë e bëjmë një ngjyrë paksa më të pranueshme. Dhe gjithashtu, mund të fusim një figur tjetër, për momentin ose një plus, ose një kryq. Fusim këtu. Dhe nëse shkojmë tek shape, kemi kombinim dhe krijojmë këtë formën. Pra e hoqi pjesën e sipërme dhe pjesën e poshtme. Duke qenë që janë disa nga opsionet dhe secili opsion ka keqësitë e veta të përdorimit, ju sugjeroj që ta shikoni paksa më vete. Për momentin mund t'i bëjmë të përbashkuara, të bëjmë një grup. Por nëse do t'i bëjmë, do t'i bëjmë një përbashkim, pra tek shape format. Shkojnë që ndodhë, se të përbashkohen dhe është janë të dyja tek e një ta figurë. Por mund të bëjmë subtract, që fshin elementët tek njëri tjetëri, por duke qenë që këto janë së bashku një formë të përafërt, minus i njëra tjetërës është
0, sepse nuk është asgjë nuk është jashtë rrefit. Intersect do ngjel vetëm plusi. Dhe combine, që është ajo që përdorim pak më para, kombinimi, aty ku ka kombinim, pjesa zhduket. Në këtë rast neve plusi nuk është në hyn shumë në punë, por e treguam si një mundësi që mund të bëni me shape-et. Ka shumë shape-e që përdorim në PowerPoint, ja vetëm një shembull. E zëm. Përdorim të këtu. Dhe nëse duham t'japim një formë ndryshe anëve, në të shkojmë tek insert, marim një shumë të thjesht. Këtu. Okej, okay, rëtëllojmë kësa. Në të rrasë më të kështë zhjelë një 4-orë duhur dhe shkojmë tek shape. Dhe mund të bëjmë format të tila. Duke zhjelë me kujdes mund të kryo një format duke heqër dhe pjesën tjetër. Përnojmë paksa me grafikat. Si mund të përnojmë me grafikat? Është diçka natyrisht shumë e thjesht, paka shumë si në Word dhe në Excel. Ku duhet të shkojmë? Tek Insert. Natyrisht, tek Insert futen të gjitha aplikacionet e ndryshme. Ta studiojmë paksa tabelën e Insert, mund të fusim dhe screenshot-e, pra mund të bëjmë një screenshot të prezentimit, foto, add-ins ose add-ons si shumë ndryshe, janë aftësi për të shtuar një pjesë ekstra të PowerPoint, një funksionalitet ekstra vetë programit. Shapes dhe icons që pam, 3D models, janë modele 3D që mund t'i marim dhe nga interneti, për që zakonisht më përdojnë shumë në PowerPoint. Smart Order Chart, dhe studim tani për momentin. Zoom, që kryon një zoom të vetë slide-it, por që për momentin aske nuk në duhet. Link dhe action janë link që të ndryshme, pasin në PowerPoint. Në modelet më të avancuara, nëse ne klikojmë një tekst, mund të bëjmë që këtë tekst të linkojmë me një faqe, ose ke ky dokumenti tek slide-i i parë. Shikojmë pas çfarë bëjmë. Hapim prezantimin, dhe klikojmë tek first. Që të slide-i i parë. Nëse slide-i i parë ka një efekt që nuk kemi futur akoma, por për marrë një shembull, bëj një tani për momentin. Shikojmë çfarë do të ndodhë. Qëmë këtu, dhe pra në të lloj forme, nëse ne kemi ky slide për shkakun kemi disa linqe të caktuara, mund të krijojmë edhe një model web page-i. Për më shumë referencë mbi këto, keni disa tutoriale në internet që unë personalisht ju sugjeroj dhe është kanali ky kanal këtu, One Skill ose One Skill në YouTube, i cili mund t'ju ndihmojë në lidhje me këtë pjesë. Më pas, tek insert kemi tekstet, header dhe footer, që zakonisht përdoret shumë në PowerPoint, word art, që janë tekste me efekte të ndryshme grafike, që edhe këtë mund ta bëni vetë sipas dëshirës duke përdorur format paint. Slide number. Kur e vendos, i vendos emrin, numrin, çdo slide-i. Unë këtu nuk e shikoj, pasi këtu në të vërtetë është mirë që të bëhet dhe të ndërtohet brenda slide masterit. Nëse vendosni në klapa një thurje tek slide masteri, se cili slider mund të ketë numrin e fetë të faqes. Objekte të ndryshme që mund të futen nga dokumente të ndryshëm, për shembull chart-e të ndryshme mund të futen nga edhe nga një Excel, nëse ka. Ekuacione specifike. Mund të fusim. Video dhe audio. Për shembull, mund të fusim që një element, për shembull ky element të ketë një audio të caktuar, mund ta bëjmë record direkt nga mikrofoni ose nga browseri, për shembull futem një audio browser. Për momentin unë nuk kam vetëm audio regjistrimesh, por nëse do kisha një audio të tillë,
U futet efektin bëj një efekt caktuar ku futet elementi dhe një video caktuar që më ta bëmë dhe në background ose jo. Për momentin qëndrojmë tek charts dhe fusim një chart të ndryshëm, për shembull. Natyrisht, këto chartet nuk është se kanë një bukurit madhe vizuale, mirë ishte që chartit të ndërtojt vetë nëse dojnë që tjetë grafikisht i bukur, por përmarë një shëmbull sa për element të tani, fusim një chart. Qëfar ndodhë? Në momentin që unë klikoj një chart, më hapë një tabel në Excel, pasi vetë grafiku do të marrë të dhëndët nga Exceli. Okej, okay, dhe këta shikojmë pak në kujdes. Ka krijuar një tabel pasuar të të dhënë këtu dhe nëse ndryshoj këtu, do të përshëmë them në sine. Kjo, në momenti që unë do t'i jap save dokumentit, do t'a ruaj. Momentin e kemi këtu. Dhe lidhen me njëri tjetrin. Se asu që nuk i dash save, nuk është ruajtur. Dhe fatkesisht, nuk është se mund të futen këtu, që shikoni, nuk bëj dot asgjë për momentin. Por, nëse unë shkoj tek një chart dhe futem tek format, mund të ndryshoj elementë të ndryshëm të chartit. Në këtë rast do të shkoj te chart design, mund të ndryshoj ngjyrat. Edhe nëse nuk më pëlqen, still mund të ndryshojmë formatin e chartit. Bazuar tek ai që ne kemi zgjedhur, por ka edhe formatet e tjera. Dhe paka shumë mund të përdorim, që kemi këtu, nëse shkojmë tek chart design, kemi select data, pra zjedh të dhënat, dhe kemi përsëri këtu. Tani u updatua, përsime. Edit data në Excel, pra ta editojmë në Excel dhe tipin e chartit. Se dyti, kemi Smart Art. Smart Art është paka shumë e njëta ide me chartin, por e kthen në një art vizual. Të marrë një shumë. Zemë vendosim dhe fusim këtë loj. Dhe themi. Ose, si edhe një loj tjetër. Nëse shtim të që gjithën këtu, në shfaqen element të ndryshëm. Gjithsesi mendohemi që të gjejmë diçka që na përshtatet grafikisht me prezantimin. Për shembull, diçka e tillë mund të përshtatet ose diçka e tillë. Ne themi për momentin të shikojmë si dalë grafikisht. Duke qenë që kjo është një prezantim i cili zakonisht e bëj manualisht, të gjitha këto chartet krijojmë vetë, por mund të bëjmë diçka. Mund të selektojmë të gjitha, mund të shkojmë ke format dhe mund të zgjedhim ngjyrën. Ngjyrën e fundit që ne zgjodhim nga More Colors quhet ke color, ngjyrat e fundit, Recent Colors. Dhe e kthejmë në këtë lloj ngjyre. Selektojmë tekstin. Shkojmë tek Home. Dhe shkojmë tek teksti që ne kemi zgjedhur. Normalisht do ta zvoglojmë paksa pse është shumë i madh. Dhe mund të zmadhojmë edhe vetë chartin. Dhe mund të zgjedhim për shembull të themi mësimi ose video. Ana ose kreativitet. Dhe script. Kreativiteti dhe skripti lidhet me diçka tjetër. Gjenj. Dhe gjeja 2. Natyrisht, duke qenë që këto grafika janë të tilla, do thotë që i shërben një funksioni shumë, që ju keni dashur që të shpalosni. Keni parasysh që nuk mundet që këto qarte të qoni për te hapsirës, por gjatë pozicionimit të hapsira që në lejohet, më të vendosni ku të doni. Natyrisht mund të ndryshojmë edhe elementet ndryshëm, siç mund të jetë për shembull hija, reflektimi, pasi nuk e kemi parë më parë, ja reflektimi këtu. Dhe një reflektim të tillë, krijohet një reflektim i tillë.
dhe mund ta modifikojmë në mënyrën që ne dëshirojmë. Mundësia përdorimit të videos dhe të audios në slajdet tona. Fusim një video për të parë se funksionon. Shkojmë tek video. Video browser në lejon të gjithë të kompjuteri të dyja opcionet dhe online film ka një diferencë shumë vogël në fakt të dyja, pasi të dyja opcionet në lejon të gjithë kevën specifike. Video tek file default të video që ju keni. Shkojmë tek online film dhe në duhet një URL. Për shembull, YouTube i pranohet, dhe unë futem në YouTube. Kërkoj një video për shembull të mësoj falas. Dhe marr URL-n e videos. Natyrisht, kjo video ka edhe një muzikë. Lironi të zhvillon një aksi të re, dhe të gjeni një... Dhe qëfar bëjmë? Në ndalë një video. Shkojmë në PowerPoint. Vendosim video dhe shtyvim butonin insert. Video është inseruar. Tashmë, tu kemi opcionet, të kemi një tek video, formatimin e videos. Mund të vendosim një frame, pra që do thot është një korniz, në një imazh që kemi tjere tjere, pra është si një thumbnail në vërtet. E zëmë, shkojmë këtu dhe në zgjedhim të fund. Në kjo është një thumbnail dhe vetëm kur ja play fillon video, por do të jem në slideshow. Dëshironi të... Bërë play për momentin dhe këtu. Mund të korektojmë videon, pra t'ja bërë më të errët, më të hapur. Mund t'i shtojmë në një ngjyrë të caktuar. Pause dhe play është butoni këtu. Mund t'i vendosim një kufizim videos, që thamë... Ta bërë më shumë të tilë. Mundet që t'i bëjmë në disa efekte për shumë të caktuar. Kemi të reforme dhe marim pli. Dëshironi të zhvidoni një aksi të re. Natyrisht, kjo nuk është e sugjerueshme. Pasi në shumicën rasteve janë efekte paksa më të komplikuara se e nevojshme. Shkëm të formati. Mund të vendosim një tekst alternativ që do të thotë është shpjegimi mbi videon. Dhe mund t'i bëjmë crop videos. Tek format pane kemi të gjitha opsionet që mund t'i bëjmë videos, duke qenë që kjo është një video nga interneti, të janë të gjitha opsionet që mund të bëjmë. Kjo video unë kam vendosur ta crop dhe mund t'i bëjmë rreth. Doli kështu, pasi siç e tham duhet jetë 4 ore, një në një që dali rreth tix. Dhe shkojmë edhe një herë. Tiju, klikojmë jashtë, për të bërë crop, klikojmë për sëri të këtë video, shtojmë video to shape dhe bëjmë një rreth. Dhe tani bëjmë një design të shpejt. Si thamë, mënyra më e mirë është përdorimi i shapeve në më e thjeshta. Dhe përdorim një shape të tiju. Mund të qenë brapa. Mund të ndryshojmë natyrisht në gjyre, pasi nuk është në gjyre përstashme. Në personalisht zjedh të mos përdor shumë gradient, por nëse dëshironi më përdor një gradient, t'i heqim vijën, dhe marim këtë. Nëse doni që në gjyre atë jetë ekzaktisht me këtë, mund të shkojmë këtu, more colors, dhe si shikoni, ekziston një pikzim. Kër klikojmë këtu, marim gjyrën fikse dhe shtypim OK. Në fatkesisht ndryshova tekstin për momentin sepse kisha të siletuar, por të kërisëm të do më dali kjo ngjyra. E tani, se në shkoj këtu, dhe shkoj tek fill, kemi ngjyrën. Dhe marim tekstin, pasi të përdorim të njëjtën tekst, të njëjtën format, është njëjta ngjyrë, të themi watch. Okej, hija u updatua, pasi duke sikur nuk ishte updatuar, pra updatohet.
Qaqaro video. E kemi shqip, të bëjmë shiko videon tonë. Është mirë që gjatë momentit që ju punoni të praktikoheni drejt për drejt, duke bërë një projekt të ngjashëm me projektin që për momentin të bëjmë së bashku. Okej, okay, tani vëmë ditua. E çfarë mund të bëjmë tani tjetër? Mund të fusim një tabel, ose zakonisht një shigjet. Preferoj më shumë ikonat, pasi janë më estetike. Edhe përdorim në vend të një shape-i. Gjithashtu mund të downloadoni nëse doni ikonat tuaja të preferuar të shape-et tuaja që doni, figurat e caktuara, dhe të përdorni atë. Okej, okay, shkojmë tek ikonat. Që të thamë ikona është një objekt dhe përmë ikona një objekt. Në tashmë shikoni videon tonë. Ky sfondi këtu mund të përdorë dhe të bëhet paksa më kreativ për të gjendë diçka që nuk heq përqendrimin tonë nga video. Dhe themi color full background ose pattern. Shikoni këto janë paksa të forta. Kjo mbasa mund të ishte një opsion. Fusim. E i kthejmë të në vend. E zmadhojmë paksa. Dhe e bëjmë arrange send to back. Që shikojmë është paksa e fort në të vërtet, dhe për këtë arsye mundet që ta formatojnë dhe t'i ulim paksa transparencën, por në del logo. Dhe që pam në logo nuk është se kemi përdojrë, është që duhet, për këtë arsye, ke slide master, mund të heqim view slide master, edhe heqim logo, pasi ishte vetëm për demonstrim. Dhe close slider. Dhe në këtë moment, dhe në ku jemi duke për prezentimin, kemi videon tonë këtu. Dëshironi të zhvidoni një aftësi. Dëshironi të zhvidoni. Efekti i crop që kemi përdorur nuk ka funksionuar siç duhet. Për këtë arsye, ne mund të heqim fare si efekt. Gjithsesi, personalisht do i sugjeroja natyrisht që cropin tek një video të mos e përdorni. Duke patur këtë lloj efekti pa negativ, ne nuk mund të rikthehemi më pas sepse kemi bërë shumë hapa. Për këtë arsye sugjerojmë të futet video edhe një herë. Por shiko videon tonë në këtë rast, mund të ndryshoj edhe paksa fontin për herë të parë. Ky fond si duket nuk ka shkronjë E, pra nda shkronjë A del në këtë lloj forme. Pasi është paksa më e veçantë si slide. Zakonisht mirë është përdorë një fond dore, por që për momentin nuk është se po e kërkojmë. Në të gjeni ju vetë nëse doni një moment të dytë. Dhe gjithmonë, një tip për design, lini gjithmonë hapsira. Pasi nëse nuk lini hapsira dhe qojnë në fund fare, natyrisht dizajni nuk duket aq interesant. Sa do duke një rast tjetër. Për videon, nëse shkojmë tek playback, mund të zgjidhim opsionet e tjera. Mund t'i japim play, start, nëse e klikon, apo automatikisht. Kur klikon sekuencën, pra kur hap slide-in, automatikisht apo slide-i hapet, apo kur ti klikon mbi videon. Dhe secila nga këto, nuk kemi këtë video për momentin. Dëshironi të zhvidoni. Cila nga këto mund të bëhet edhe në full screen, pra kur ti klikon aty tek slide-i hapet në full screen. Dhe gjithashtu mund të jepni, mund ta shkurtoni videon, ta prini. Por këto ndodhin video që nuk janë marrë nga interneti, ose këto video që kuptoni nuk mund të prihet. Dhe ky është slide-i final, pra deri në momentin kemi bërë një gjë të tillë. Natyrisht, mirë është ngjyrat të kenë vazhdimsi. Dhe kjo ngjyra gri këtu nuk është se është një vazhdimsi e të parave, por është një set i cili është deri diku i pranueshëm. Audio. Siç tham për të futur audio, shkojmë tek insert
audio nga browseri ose mund të regjistrojmë fjalë që un po them për momentin, natyrisht do t'jap access dhe jap një recording. Çfarë ndodh? Në momentin që un po regjistroj këtë dhe po flas, kjo mund të futet tek vetë slajdi. Dhe në këtë forme, duke futur tek slajdi, kthehet në një shikoni, kemi këtu ikonën. Dëgjoni pastaj. Dhe jap një recording. Çfarë ndodh? Në momentin që un po regjistroj këtë dhe po flas, dhe jap ose mundet të këtë bëj një komentim në narration, pra si quhet, ose mundet që natyrisht të shtoj ndonjë efekt zanor kur futet ndonjë prej elementëve që natyrisht këto në PowerPoint nuk është e përdorur shumë, pasi zakonisht prezantimet flet personi që është aty. Ne kemi të njëjtat opsione, shkurtimi i audios, të vendosim një bookmark, fade, pra që do të thotë fillon në zë të ulët dhe ngrihet zëri, kur të bëj start, mund të bëhet në background, pra që të hiqet fare butoni. Dhe janë opsionet të tjera zanore dhe gjithashtu volumi, të cilët mund t'i eksploroni, por personalisht nuk sugjeroj që shumë audio të futen në PowerPoint, vetëm se në rastin që ju do duhet të bëni një video me slajdet tuaja, dhe duke kaluar slajdet, dikush flet, dhe gjithashtu mundet që ta eksportoni, do shohim pak më vonë, në format video PowerPointin tuaj. Dhe si bëhen animacionet dhe transicionet në PowerPoint. Një quick tip, kur mos përdorni animacione që janë shumë të komplikuara, sepse në prezentime profesionale nuk është se në vërtet janë shumë profesionale. Atëhere, pare se shkojmë të animacionet, dhe të fusim një foto të një slide të ri. Insert, picture, picture online picture, kam si të rëgja, dhe e zëmë për qenke fotoja. Që ndodhi? Fotoja, futë automatikisht tu. Pse? Sepse kemi layoutin. Çfarë tham? Tek ky layout ne mund të fusim dhe grafe, të tilla, mund të fusim tabela, smart object, 3D, ikona dhe çfarë të duam ne. Mjafton të klikojmë këtu, ta marrim në kompjuteri ose nëse jemi klikuar këtu dhe klikojmë insert, futet automatikisht. Por siç tham, i selektojmë të gjitha me mouse. Fatkesisht ndonjëherë në PowerPoint kjo opsion nuk funksionon kështu, kështu që pëlqejmë nga një. Dhe krijojmë një site të ri. Në të shkruajmë për shembull school. Ha? Kapim. Ca. Ose. Duhet një foto me një grup studentësh. Foto të zakonisht kur gjenë në internet në tilë form, përse janë shumë interesante, por kjo duket e mirë. E fusim. Presim pak sa, sepse faili fillimisht duhet të downloadohet që të futet te kompjuteri jon. Okej. Okay. Merrem pak më shumë kohë se ç'duhet, marrim një tjetër. Okej. Okay. Atëherë, unë dua që gjë e parë që të bëj, heqim recording, heqim të tabelat që kemi të paksa të tjepërta, format, e ullim saturationin, e bëjmë grip wrap, dhe dua që t'i shtoj edhe një shape. Arsyeja pse dua ta bëj këtë është pasi dua që kësaj jap një, marrim një shembull këtë tillë, provojmë nëse kjo është një gjë pak e fortë. Okay. Të provojmë në base gradienti shpaksa. Okay. Dhe zinë gjë për gradienti e ullim transparencë të form. Por të veqen që ne kemi ngjyrat e tjera këtu, kjo ngjyra si thamë nuk është një ngjyrë fix dhe adapte dhe ideale, ose mund të shkëmi të marim gjyrën këtu, ose mund të gjemi një gjyrë tjetër. Në përri që ndrejtë kjo gjyrë këtu, sa me hapo, këtë më kjo. Në rego. Të dhe qëfar mund të bëj? Mund të fus një tekst, insert,
neve textbox dhe më vendosim për shembull një shprehje. Ne themi gur gur bëhet okay. More. Ne selektojmë gjithën, shkojmë tek home. E smëllojmë, basi kjo proces mund bëhet pak repetitiv, po e bëjmë në mënyrë që të fiksohet. E vendosim këtu, vendosim pak sa qëndër, ndryshojmë fontin. Ndryshojmë italik, dhe që thamë, këto përdojrë njësaj si në Word, për shumë mund të vendosim dhe underline nëse duham. Gur gur bëhet më. Kjo është një shprehje që ne do të tashmë do ta përdorim. Ke text options, mund të shtojmë edhe një hije të vogël që të duket paksa. Në basë është më mirë pa ka dinë më fare. Okej, okay. Kemi shprehjen gur gur bëhet më. Atëherë, kjo shprehje mund të animohet. Nëse shkojmë tek animations, këtu kemi disa animacione. E para, na flet për animacionet që janë në hyrje. Këto mund të animojnë edhe imazhe. Për shembull. Edhe gjithashtu edhe ikona. Çdo lloj gjëje pra mund të animohet. Pjesa tjetër është një pjesë rritje, zvoglimi, pra ka animacione të cilat pasi ka hyrë, pasi ka bërë animacionin hyrës, fillon me një animacion tjetër. Dhe fund është animacioni daljes. Mund të shtojmë një path, një mënyrë që ndiqet nga animacioni. Animacioni do shkojë këtu. Efekti, që tregon gjitha efektet që janë bërë, mund të editoni dhe rrugën që të ndjeki, për shembull, nëse keni një vizë që të vijë nga sipër lart, mund ta bëni me një path. Trigger, trigger do thotë do dalë animacionin me klik, apo do dalë animacioni thjesht do vazhdoj vetë. Dhe animation pane, që ju tregon të gjitha animacionet. Kur futni tek animation pane, keni efekte të ndryshme, të cilat mund t'i eksploroni. Ja, këtu janë në klik me elementin apo pas elementit që vijnë njëra pas tjetrës. Sa do të vënohet dhe sa herë do përsëritet. Triggeri dhe opsionet e medias që për këtë moment nuk ekzistojnë, zakonisht përdoren këto dyja. Nëse kemi një paragraf, mund vendosim që të animohet fjalë për fjalë, rresht për rresht apo gjithë paragrafin njëkohësisht. Për momentin do ta lëmë kështu. Dhe paksa. Dhe ja një recording kemi zëri. Çfarë ndodh? Dhe pam kemi edhe yep. Narration edhe një animacion. Personalisht unë qëndroj larg animacionit për më arsye të fshin, por lëre vetëm animacionet që janë paksa shumë diskrete. Dhe gjithashtu, përveç animacioneve, keni tranzicionet. Tranzicionet i përkasin sliderave, për shumë si do futet një slide. Si arsye që PowerPoint i ka krijuar animacione shumë interesante për futjen e slajdeve, animacionet e vetë, kjo është një pak e tepërt, por animacionet e vetë figurave kanë filluar që të bëhen përdoren paksa më pak. Dhe zgjedh se sa kohë do zgjasë kjo animacioni, deri i shkurtër apo i gjatë, për shembull kemi 140. Ta provojmë një herë tani, që pa më të më të vogël. Ta vizalohet fare. Do ketë ndo një zë, për shumë, ja mund ketë një tingull. Kjo është tingulli. Po, ja të një bom njërë. Do futet ku klikon mausin, apo do ecin vetë pas sa minutash. Dhe gjithashtu, pasi kemi zgjedhur një efekt, që shtam efektet mirë është jenë diskrete, është një efekt interesant, kjo është një efekt që përdor shpesh. Zgjedhim push për momentin, mund ta zgjedhim nga cila anë të dali dhe mund t'ja aplikojmë të gjithë slajdet. Shikojmë pak sa në veprim. Në shtyp mausin, automatikisht del slajdi tjetër. Kur klikoj dy herë, kalon tek slajdi i fundit. Kjo nuk është mirë që kjo gjë të bëhet shpesh. Dhe që kemi këtë, natyrisht është mirë që të zgjidhi një dizajn tjetër për foton. Mund të ndosë që t'i bëj edhe crop.
Backup dot, kështu që. Okej, okay, në rregull. Crop. Në momentin, e vendosim këtu. Krau tjetër, që të krejmë pak sa diversitet edhe në përdorimin e krave. Në të marrë në shprijen tonë. Të bëjmë të tilë. Pak sa më të vogël. Pra, procesi i dizajnit është proces në vërtet eksplorues. Për këtë arsye, në të tajnë në të presë videon, pasi janë, kemi dhe në shumicën e këshillave që se si mund përdoret, dhe vazhdojmë në videon e radhës. Në të ri, kjo është mënyra si përfunduron tek shprehja në fakt, për diçka të tillë, por normalisht mund të rregullosh sa më shumë, kalon koha që mund të rregullosh. Tani është momenti për të mësuar transicionin e morph. Çfarë është transicioni morph? Është një shpikje në të vërtetë e re e PowerPointit, i cili të krijon mundësinë të bësh projekte pak a shumë si preci në website. Ta shikojmë se si mund ta bëjmë këtë gjë. Për ato që nuk e dinë çfarë është preci, PREZI mund ta kërkojnë online. Krijojmë një slide të ri, duplicate slide, pa të njëjtin slide. Mjohim ishtë përpara se ti bëjmë duplicate slide, që të duket paksa më shik mund të fusim një hije të vogël, të tillë, në rregull. Bëjmë një duplicate slide, krijojmë një slide të ri. Pra këtu kemi slide-in tonë. Atëherë, slide-i dytë ka të njëjtët elementë të slide-it parë. Me qëfar do bëjmë tani? Këto të dyto. Atëherë, këtë së bëjmë të dy për një herë, pasi nga duhet me të përmas. Dhe bëjmë këtë touch. Okay. Dhe shkojmë këtu. Dhe këtë do të zbavohet. Aksa. Tu. Saj math, por mund të shkoj këtu. Okay. Dhe do të instaloj një tekst. Text box. Dhe shkruaj për shembull jo Bluetooth, pasi zëm ne po transparent tentojmë të të rëmi dhe kom komunikim. Në të rast personalisë gjyre të bardhën. Pen bold edhe e zmadhojmë paksa. Në të njëjtën kohë që ndodh kjo, fotoja spostohet pak, shape-i rritet dhe kjo shkon këtu. Komunikimi vjen këtu, por është paksa i vogël akoma. Ne zmadhojmë paksa. Dhe japim efekt. Morph. Nëse pak preview, që farë ndodhë? Shkoj këtu dhe kjo është slide im. Nëse unë klikoj, a që së të shkoj së i tjetër, atër e të ndodhë i kjo efekt. Mund të tregojmë pak me i zhuar, e zemë të kjo pjesë. Dhe që farë do bëjmë të një? Një duplicate tjetër të slide-it. Dhe mund të bëjmë 4 slide. Nëse të abonim me animacione, dhe me animacione mund të bëhet, me të tjilë animacione, por të zjaste shumë shumë kohë dhe mund të i këshirin në efekt. Kjo mund të bëhet dhe në tjilë form që ti klikon të njëri për elementve, dhe ndodhe automatikisht këllë ndryshim dhe duket si kur je i në interaktivitet që të prezentimit tëndë. Atëherë, para se të shkojmë këtu, çfarë mund të bëjmë ne? Mund të bëjmë që këtë butoni këtu, sepse këtu e kemi më poshtë, tek slide që është duplikuar, që nuk do të duplikojmë. Bëjmë këtu. Dhe këta e zmadhojmë. Tjere, duhet të kemi komunikimin këtu, pasi duhet të kemi njëta i njëti pozicion. Dhe njëta për masë, që mos të duket sikur. Ok, shumë mirë. Dhe, për të rëzën e heqe. Dhe vendosim këtë këtu. Mirë është, da kemi
këtu. Dhe gjithashtu Bluetooth-in të ashtu paksa. Natërrisht nuk e kemi fix, pasi që ta kemi fix e na duhet pako për regullim. Një quick tip tjetër, nëse duham që ta masim fix edhe mos bëjmë back and forth, pas inserojmë një të tjil, i bëjmë copy, i bëjmë paste, dhe shikon, e ja shkojmë këtu. Dhe këtu vendosim aftësi, për shumë. Komunikim. Nëse kemi një tekst edhe kemi me morf, çfarë ndodh? Të iki njëri dhe shfaqet tjetri. Do të tentojmë tashmë me tekstin që të kemi të njëjtin tekst. Morf funksionon vetëm në rast se figurat janë të kopjuara. Nëse nuk janë të kopjuara, pra nuk është e njëjta, nuk do funksionojë. Në rastin e tekstit nuk funksionon pasi tekstit duhet të transformohet. Por nëse ne nuk kishim këtë të kopjuara, nuk do funksiononte. Dhe dorim vetë fundit. Atëherë komunikimi vjen këtu. Në këtë rast workflow, pra mënyra se si po punoj, mund të ishte pak sa më ndryshe, por duke qenë që po bëjmë një demonstrim të shpejt, nuk do të që të mbasim edhe shumë kohën. Aftësi, komunikim, transmetim. Bukur. Eqim tre kançat. Tre kançat. Dhe në këtë moment kemi krijuar një efekt të tillë. Ti je këtu brenda. Klikon dhe lehtësia, klikon për sëri, del komunikimi, dhe klikon për sëri, dhe del transmitimi. Qëpa mund bëjmë e këta? Nëse i shtojmë pak sa shpejtësinë e tranzicionit, pasi tranzicionit në vërtet në këtë rast mua më duket pak sa i nga dalt, e bëjmë 1.25, e bëjmë një herë, shumë mirë, e kemi krijuar një efekt morf shumë interesant. Për transicionet dhe animacionet në PowerPoint nuk janë vetëm ato klasiket. PowerPoint si shtam ka shtuar dhe Zoom Animations, por gjithashtu ka shkuar dhe një aplikacion, një animacion tjetër, që është Zoom të slajdeve. Për shumë të themi, shkojmë të insert Summary Zoom. Summary Zoom krijon një prezentim, në kam një këtu, të slajdeve të cilat ne kemi selektuar. Nëzëm, në selektojmë të gjitha slajdet, që tukim insert, dhe do kryoj një slajd të ri me të gjitha slajdet. Nëse ne një hapim, të shqiponi, ndojnë të gjitha slajdet, dhe nëse klikojmë të këmi slajd, kjo slajd së madhohet. Më pas, natyrisht, nëse klikojmë për sëri, shqiponi, rikthehet, dhe mund të bëj një scroll të gjithë prezentimit në këtë loj forme. Kjithësi, e fshim, si për momentin nuk e duhet. Nëse duam të shohim edhe opsionet, mund të krijojm edhe animacionet të ndryshme tek Zoomi. Nëse shkojmë tek Zoom Tools, ama mund të krijojm edhe pamje të ndryshme mbi objektin. Border, efekte. Nëse klikojmë butonin Return to Zoom, për shembull kur klikojmë tek imazhi, rikthehet përsëri tek imazhi, nëse nuk e shtyrim, klikojmë tek një imazh, tek një slide, slide-i vazhdon nga aty më pas. Dhe tranzicioni i zoomit, nëse do të tranzicion apo jo. E fshijmë këtë. Shkojmë poshtë tek fotoja që kam përzgjedhur. Nëse shkojmë tek insert zoom, dhe zgjedhim slide zoom, mund të zgjedhim slide specifike që duam të fusim tek ky slide, për shembull, unë po zgjedh, për shembull, 3 slajde. Dhe shtyp insert. Dhe shikoni të 3 slajdet janë të futura këtu tashmë. Dhe mund të bëj që të slajde
të jenë të vendosura në të tillë formë, për shembull, example siku janë brenda dokumentit. Nëse kemi për shembull në një ekran kompjuteri ose në një ekran telefoni, mund të fusim slide-et tona aty dhe të duket sikur këto slide janë brenda ekranit të kompjuterit apo telefonit. Gjithashtu, nëse ne kemi vendosur një background të slide-it, mund t'i heqim direkt background-in. Dhe problemet të kësa... Okej, nëse mund nëse arqen pak më shumë kohë, mund t'a bëjmë pak më mirë, për gjithësi, ideja që ndronë e njëtë. Dhe shkajmë të Zoom Tools, dhe është e njëta e gjë, duhet që shumë return, duhet zlumë që dhe rikëthemi për sëri dhe e kënë njëti vënd. Mund të ndryshojmë imazhin për të ndryshuar një thumbnail të ri. Dhe mund të përdorim po duration, se sa zgjat animacioni duke eksploruar opsionet, normalisht mund të bëjmë efekte të ndryshme, për shembull mund ta bëjmë edhe rreth orën nëse duam. 4 orë me hije si fotografi në këtë rast. Zëmë bërës në bëjmë të tila dhe kryim prezentim të tila. Naturisht, për të hequr backgroundin, nuk është e vetëm mënyrë ai opsion. Përveç nëse kemi sepse nuk kemi background në foton tonë, një nga mënyrat e tjera për ta bërë në çdo foto është nëse shkon këtu format picture. Këtu kemi për shembull efekte artistike të pikturës, të fotografisë, të cilat do pako sa të aplikohet, pasi janë fotografi paksa të mëdha. E kthejmë mbrapsht. Mund ta hiqni dhe me remove background në mënyrë drejt për drejtë. Remove background në mënyrë automatike kërkon të gjejë elementet ku ka imazh dhe elementet ku ka background. Natyrisht, ja në këtë rast për shembull ka kapur gjithë pjesa e cila është lela, është një pjesë e cila dëgjohet backgroundi dhe me anti-lapsit mund të vendosim hapësira që ne duam të mbajmë, për shembull, bën kapelën dhe fillojmë të ngjyrosim ose hapësira që duam të heqim. Gjithsesi, ky nuk është një opsion më mirë mundshëm, pasi nuk është shumë i saktë. Ndaj personalisht do sugjeroja që të përdorni ndonjë program tjetër. Gjithsesi, kthehemi tek sajti jon, e hapim dhe provojmë animacionin. Okej. Shumë mirë. Okej, sa shikoni këtu, kemi edhe sorry. Ne ja një recording. Çfarë ndodh? Momentin që më përregjistër në podcast. Ok. Në si këtu. Pra kjo është slide zoom, është në tullë shumë i fëqishëm e PowerPoint video për të fundit që mund të përdorni me fantazin të uaj në mënyra të ndryshme. Të mira, në cilën mund të ndjekim prezentimin tonë në PowerPoint, janë shënimet. Shënimet mund të gjejmë këtu poshtë, dhe shtypim butonin Notes, dalin shënimet, Add Notes. Dhe nëse ne e zmadhe paksa, mund të vendosim disa shënime. Lëvizim banë të shëgjetës, për shembull, ky slajd flet për problemin. Dhe mund të vendosim shumë në shprehje që mund të kemi, shprehje, ose mos harro që të thuash diçka. Çfarë do të thotë kjo? Kjo do të thotë që ose mund kemi edhe për shembull referimin nga libra që nuk i mbajmë mend, mund të referojmë direkt këtu. Kur ne bëjmë play një prezantim dhe nëse jemi pas kompjuterit, sidomos nëse kemi në ekran të madh, ne jemi mundësia që këto notes i lexojmë anësor dhe publiku të mos i shohë. Gjithashtu, heqim notes, kemi një mundësi tjetër në PowerPoint që është të bëjmë promo rehearsal, pra se sa të zgjasi prezantimi. Heqim summary, delete slides, nuk në duhet, ndërshim në gjithë seksionin, për gjithë asinu kërse nga përqipëm të tjë. Dhe, ndë shkojmë të slide show, në të shkojmë të record slide show, pra gjithë momentit që bëjmë slide show, në të registrojë gjithë gjëra që thonë një të eksportojmë më pas, ose mund dhe të rehearse, të bëjmë rehearse timing, për shëmbullë. Që shikoni këtu dalin shënimet, pasi kjo është një stil prezantimi dhe themi që kjo është një prezantim e tjerë edhe e zëmë që zjatë gjiku ke 10 sekonda. Kalim dhe tjetra. Tjetra mund zjasi 3 sekonda. Kalim dhe tjetra. Dhe këtu na jep edhe slajdi tjetër që dadim automatikisht për se për çfarë të flasim më poshtë.
Let's do view and show. Yes. Tani tashme kemi të shoqëtojë se i vora dhe si kohë. Dhe po ta shikoni, koha ka dalur këtu poshtë. Nëse shkojmë në presentation view, nuk e kemi më. Por nëse shkojmë, ose në në qëjë automatikisht e grill view, në dalin kohët. Natyrisht, arsyeja pse ne kemi seksione, është pasi duke i bërë zoom, krijojmë seksion të ri për çdo slide. Por nëse nuk do kishim seksione, do kishim njëri pas tjetrit në këtë lloj forme. Dhe kështu që, tashmë kemi çdo kohë, dhe edhim fix se sa prezentimi ynë do të zgjasi. Kështu që, në këtë lloj forme, jemi të përgatitur për prezentimin tonë. Gjithashtu, një mënyrë tjetër shumë e mirë PowerPoint për të ndjekur prezentimet, është me anë të komenteve. Në të shkojmë ke insert, kemi fjallën comment, klikojmë të diçka dhe mund të bëjmë një komentim. Të rrasë që në bëjmë, sepse është account i registrori, sa e dhe themë shumë. Këtu bëhet fjallë për diçka, x jo. Mund të kërkosh një komentet të tjera, mund të bësh një, por nëse një person tjetër për shumë klikon të rrugë e bëjmë, dhe thot, po e kuptoj, bën reply. Ose mund të heqësh komentin, nëse shkojmë këtë butonin këtu, gjejmë komentet njëra pas tjetrit. Kështu nëse dikush për shembull duke bërë share mund të kolaboroj së bashkëpunoj me dikë tjetër, pra nëse ka një paketë Office 365, natyrisht mund të komunikojnë drejt për drejt me njëri tjetrin përmes PowerPoint-it dhe këtu del një ikon ku ndodhen komentet. Natyrisht për të fshirë një koment, do të klikoni tek X-i dhe komenti iku. Dhe mënyra e fundit për komunikim është me anë të draw. Mund të vizat toni, po shumë të themi që kjo foto ja këtu, nësa nuk më pëlqen. Dhe mund të fshini, mund të përdorni për të selektuar një pozicion, diçka, por në të rast selektohen highlighted, dhe okej, në momentin programit kanë ngecur, por ne i bëjmë mundësia që edhe të mund ta fshini. Që do të thotë, duke përdorur lirët dhe shape, edhe pse për momentin nuk është e përdorur shumë në PowerPoint, pasi ka defekt që shqiponi programin për momentin ngeci, që një sugjeroj ta evitoni në përdorim, mund të vini komente më mirë, mund të që gjithashtu, ju ta keni mundësin që ta bëni një hack dhe kur dikush tjetër merr prezantim, shqiponi automatikisht markerat tuara me Stereolabs. Këto pra disa nga mundësit më të mira që në PowerPoint të ofrojnë për bashkëpunim me një tjetër, por gjithashtu të përkla komente dhe shënime për gjithpatur gjithë prezentimit. Prezentimin tonë. Mënyra më e thjeshtë për ta bërë prezentimin tonë është duke shkuar poshtë duke bërë slideshow. Që e kemi parë të sa herë. Sot. Gjithashtu, nëse kemi të klikuar ato këtu, mundet që të shkojmë dhe të shtypim Presenter View. Kur bëjmë Presenter View, na del sikur në të njëjtën formë sikur të kishim, siç tham pak më parë, të kishim disa ekrane, por në këtë rast ne kemi vetëm një. Mund të përdorin dhe shumë një laser për të treguar çfarë po ndodh në prezantimin ton. Mund të përdori për shembull edhe titra, janë duke folur. Unë për momentin nuk po flas në anglisht, e lexon sikur është në anglisht, por nëse flasim në anglisht do të lexoj titrat, pasi që dini në shqip nuk është se ka suport mirë. Shtojmë butonin escape për të dalë. Okej, kthehemi një herë sipas në view, duke disa opsione të tjera. Gjithashtu, këtu keni disa opsione ekstra. Mund të prezantoj parë. Mund të lëvizni duke klikuar, duke shtypur shigjetat. Nëse ne kemi mouse-in këtu, mouse-i nuk i del prezantuese, përveç se në rastin ne shtypim opsionin këtu arrow. Gjithashtu, mund të lëvizni duke shtypur shigjetat para dhe mbrapa, mund të lëvizni duke shtypur ikonat këtu. Nëse prezantimi jo nuk është me klikim, por është after previous, lëvizni nga njëra tek tjetra automatikisht. Edhe mund të shënoj shënime. Mund ta zmadhoj. Mund të zbëtëmë shënime tona, nëse ne kemi shënime i marë automatikisht. Gjithashtu, një opcion tjetër është që ta prezentosh prezentimin tënd në ato që në shëquet në kiosk.
që do thotë, prezentimi vazhdon prapa automatikisht pa bërë tjesë jojës. Për të bërë këtë, a i që të bësh fillimisht që të kjesë transitions dhe nuk do t'jen on mouse click, po do t'jen after për shumë dhe zem 2 sekunda. Dhe që kem të slideshow, setup slideshow dhe browse at kiosk. Me shtyrim OK. Kur ne bëm prezentimi në slideshow, a i që të ndodhë që në kiosk të vazhdoj automatikisht nga njëra të këtjetra. Dhe në tulli forme të vazhdoj prezentimi, dhe që unë të një kam në mouse click, nuk vazhdoj, nëse klikoj, prap nuk vazhdoj. Për këtë arsye, do t'jemi paksa të kujdesshëm kur e bëjmë të lloj prezentimi, që t'i bëjmë të vendosim gjithashtu, për momentin ne duhet në klik, kështu që e heqim. Vetë mundet në këtë formë të bëjmë një prezentim i cili vazhdon automatikisht në jemi duke folur. Don. Që të thamë bëjmë delete këtë pjesën këtu. Okej, okay. Bëjmë duplicate. Shumë delete. Delete. Mënyra e parë është të prezentim normal. Kjo është prezentim normal. Mënyra e dytë që mund të bëjmë prezentimin ton është, si e thamë pak më përpara, që kemi tek slideshow, por mund të shtypim edhe show media controls. Dhe mund të shkojmë tek presenter view. Pra ka raste kur është nevojshme që të prezantojmë si prezantues edhe pse kemi vetëm një ekran, pra kemi projektor apo ekran tjetër. Dhe kur shtypim presenter view, na jepen disa opsione të tilla. Okay. Mund të vendosim edhe në titra, shikoni, tani që unë po flas, vendosen titra poshtë. Mundet që të mbajmë shigjetën gjatë prezentimit ose laser pointer, për shembull, kur ne prezantojmë, kjo prezantimi jonë do duket kjo, dhe themi për shembull, te kjo pjesa këtu do ndodhë kjo gjëja këtu. Gjithashtu, është e mundur që edhe të naturisht mirë është të dalim jashtë ta heqim. Klikojmë butonin escape dhe këtu mund vendosim opsionet të tjera për stage show. Dhe me shigjetat mund të lëvizim ose këtu poshtë ose këtu dhe këtu kemi shënimet tona që mund t'i bëjmë të mëdhaja ose të vogla në varësi të nevojës. Dhe gjithashtu shikojmë slajdin tjetër që po vjen. Mund të gjithashtu të lëvizim edhe duke klikuar ose duke me shigjetat parë dhe mbrapa. Ka disa slajde që nëse ne kemi vendosur që të vazhdojnë automatikisht të prezantimit tonë. Për këtë arsye, tash mund të mësojmë disa nga metodat e eksportimit, duke filluar nga një template, një theme, edhe gjithashtu duke patur mundësinë që të eksportojmë si video apo si një program. Le të fillojmë. E para është të eksportojmë si një template. Që se mësuam pak më parë, për ta eksportuar si një template, kjo vazhdon të ketë edhe fotot, përveç se tekstet që mund të ndryshojnë. Dhe për këtë arsye, mund të fshijmë tekstin dhe mund të shkruajmë për shembull vendosim tekstin tuaj. Dhe mund ta bëjmë tek të gjitha të njëjtën gjë. Por gjithashtu un po i bëj për këtë duhet të kemi prezantimin ton, po i bëj pas. Dhe mund të japim file save as template. Dhe do ta ruaj automatikisht një template, mund të vendosim një emër të caktuar. Dhe kështu që mund të kemi parë në këtë moment një template. Gjithashtu mund të bëjmë save edhe temat tona. Si mund të bëjmë save? Natyrisht thamë që shkojmë tek view, shkojmë tek slide master, edhe tek slide master editojmë për shembull secilin nga këto slide ku dëshirojmë të kemi një ikon, edhe kemi këtu placeholder pra këto vendos të teksti, bëjmë layout të tona dhe mund të vendosim dhe slide-in e madhësinë e slide-it, scale për shembull, dhe slide-i u bë paksa më i vogël automatikisht. Mund të vendosin dhe custom size, për jo vetëm këtu, këtë gjë mund të bëni edhe nëse natyrisht kërkoni tek opsionet, kemi format, kemi insert, kemi view, dhe mund të kërkoni për shembull edit tek opsionet për të ndryshuar dhe size-in e PowerPoint-it. Dhe përmish përdorit kjo loj hapsire e madhe që kemi përdorit për momentin 16:9, pasi është hapsire e ekraneve moderne. Okej. Okay. Në javën një për të bërë në fakt është nga slide master. Dhe më bëllim. Dhe, duke edituar slide master, ne kemi direkt një tem të caktuar. Dhe nëse shkojmë tek PowerPoint, mund të bëjmë save as në template dhe këto në të rast. Ajo që të ndodhi, është edhe ruaj edhe si tem, pasi duke qenë që unë ndodhim në Mac. Mac unë ka
standarde që cish të dy opcione. Gjithashtu, nëse ne kemi këtë dokumentin tonë këtu, mund t'i bëjmë file, export, dhe mund t'a eksportojmë të gjithë dokumenti si një PDF. Gjithashtu, përveç se si një PDF, mund t'a eksportojmë si JPEG. Për shembull, hapim një folim të ri, dhe kur eksportojmë si JPEG, pra si imazh, zgjedhim madhësinë, zgjedhim që të bëjmë save të gjithë slide, apo vetëm një slide, nëse na duhet një imazh specifik. Nëse zgjedhim ta bëjmë export si MP4, mund të zgjedhim që të përdorim për shkak se ne kemi folur se kemi bërë rehearse timing, të përdorim kohën që është bërë rehearse, që do thotë një slide zgjat aq sekonda ose sekondat që ka një slide do jenë 5, për shkak çdo slide do ketë 5 sekonda që do të vazhdojë si video. Për shkak se shkojmë në desktop. Shkojmë në training në PowerPoint. Një eqim. Të edhe shpikim batalin export. E shikojmë. Kime në play. Në gjë 5 sekunda, slide-i do të ndryshoj. Apo. Presim një 5 sekund tjetër. Tani, në momentin që ndryshon slide-i, ne mundet që edhe për tekstin, pasi nuk kemi animacione, o të vendosim animacionet ndryshme. Si tha që bëjt animacioni, animation për shumë dhe bëjmë një animation fly-in. Dhe kur të kajdoj slide-i, gjithmonë do luhen dhe këto animacione. Keni parasysh, mirë është i triggeri, nëse do të keni një video të mos jeton klik, por të jetë with previous ose after previous. Ju sugjeroj të eksploroni me këto opcione. Nëse do një të shikoni fix, shkojmë të animation pane, dhe këtu kemi të gjitha animacionet njëra pas tjetërës. Pra, të jam dohet e eksportimin në PowerPoint, ose nëse do një të bani save file, file save as, ose save, për këtë moment unë kam bërë save njërë dokumentin. Okej, okay, është një të save pasi bërë një recovery, pra nëse ju i fiket kompjuteri, nëse ju hapet për sëri, dokumenti që ndronë akoma i ruajtur, dhe në të quajnë presentation PS po së faljas. Tashma kjo është prezentimi jo, mund të shikojnë. Për një moment shumë të shfarë kemi bërë. Dhe u lëvist me shqetat, ose duke klikuar me mouse, që koni, është on mouse click. Teksti. Në këtë moment, nuk po në funksionon. Pse? Sepse, nëse shkojmë tek slide show, shkojmë tek set slide show, kemi shtypur kiosk. I heqim, speaker, dhe një përmë dhe një herë play. Të e këthim për në të një fillestare. Klikëm video. Si që pan kishim një error të video, për të arsivet do të akorigjajnë pak sa, është mirë që para se të më bëllin dhe të eksporton një prezentim, mirë është në gjithmonë të bëni edhe një kontrolët përfundimtar. Duhet keni parasysh që gjithmonë, kur eksportoni një dokument, duhet të keni me ju edhe fontet, dhe audiot, dhe tekstet që keni përdorë. Në shumicën e rasteve PowerPoint i ruan, ose dhe videot. Por ka raste që i humb ato, sidomos në fontet ndodh një problem shumë i madh, dhe nga PowerPoint në PowerPoint i humb. Gjithashtu, duhet të siguroheni që kur ju lançoni një produkt, pra nxjerrni një PowerPoint dhe ja çoni dikujt tjetër ose keni prezantimin tuaj në një kompjuter tjetër, sigurohuni për vitin dhe modelin e versionit të PowerPoint. Pasi, nëse versioni PowerPoint që ju po përdorni është një version tjetër nga versioni që po përdorin të tjerët, pra mund të jetë një version më i avancuar, shumë nga efektet mund të funksionojnë dhe bilet të tekstit mund të dalin nga vendi i duhur. Gjithashtu, nëse një PowerPoint do ta mund të prezantoni për shumë online me Google Slides, keni parasysh kompatibilitetin, që do thotë përdorni fonti që përdor Google-i dhe mos përdorni efekte të tilla si zoom effect apo efekte që përdoren si slideshow, pasi këto gjëra nuk do t'i lexojnë. Kështu gjithmonë, sigurohuni që prezantimi juaj të jetë i duhur, të jetë vit i duhur i PowerPoint-it, të keni me vete materialet si fontet, videot, fotot në një folder me vete, në mënyrë që të mos keni asnjë problem kur bëni prezantimin tuaj.